success, especially when we look at the bigger picture of Guild Eagles. Jo, Yes, djema, they've përshëndetje been on për an Kate impressive Juve. run. I believe Po ashtu edhe mirë ended their win streak mëngjesi. of 5 best of threes in It a was row. 6 actually. 6. Mirë mëngjesi për Kate Juve So djema. 6 best of threes in a row. Of course, I'm forgetting to count. Jena rikthyer edhe me një stream tjetër. The final one. Ku But djem before tonë that, kanë they were lojën struggling to get wins. I think they had lost like 4 in a row or something. në ora since 19:30 even being tash announced për under pakve se ja Guild fillon Eagles. loja. So even Gjesi. be taking big, not into the depths. ATTAX është ekipa kundërshtare për sot për djemtar Guild Eagles. Kështu që ju paraprakisht mos harroni me bë like, mos harroni me bë subscribe. Shkojmë për 410 subscribers. Yeah, absolutely. But I guess once Jemi offer vetëm edhe 4 subscribers. Kështu që kisha kërku prej juve djema mos harroni me bë subscribe. Nuk e kom dit fatkeqësisht nuk e kom dit që ka lojë sot. Nuk e kom përcjell në Twitter që sot ka lojë, kështu që rastisht e pash. Po mirë, prap jemi në kohë. Edhe pse pak herë ta shumica për juve vetë se është në shkollë, në obligime tjera. Po, për këtë juve që e shifni si video, këtë stream, mos harroni me bë subscribe djema. Shkojmë për 410 subscribers. Po ashtu jemi rrugës për 400 subscribers. Kështu që shkojmë. Pse jo, besoj që mund me arrit mrejna këti muj. Shpresoj edhe besoj që kena mujt me arrit mrejna muj 10 2023. In terms of consistently delivering multi-kills and doing his job, ATTAX has been spectacular so far for ATTAX. Po shpresoj edhe po besoj që vetë se loja ka me fillu se shpejti. Because this is a very tough game. Although alternate attacks, they're definitely just going to have the confidence going into this game. Alternate ATTAX, e pas ka nësë zgaboj emrin ta, unë thjesht e lexova në shkurtit. But that doesn't really matter. Anything can happen in the day of Counter-Strike, especially in online Counter-Strike. We'll see whether the battle is going to take place, Ted, because we should be jumping into the video. And përshëndetje, rikthehemi tashmë në Lord Bracket. Në rrugtimin tonë në CCT Online Finals, ekipa tjetër kundërshtare nga Gjermania, po ashtu djeshim drejt Big Clan sot përsëri me kundërshtarët Alternate ATTAX. Dy ndeshjet e fundit Guild Alternate ATTAX nuk arritën ta gjenin fitoren ato best of 3 andaj kundërshtarëve që sot i kemi këtu Alternate ATTAX. Shpresojmë që sot do të jetë një hakmarrje dhe një rikthem i djemve. Sipas gjitha statistikave. Okej, mopa parë është overpass, mopa dytë. Faktikisht mopën e parë kanë bë pik djemton. Mopën e dytë Alternate ATTAX e kanë bë Anubisin, mopa drejt ose Decider Map është Ancient. Një ekip që brenda një viti arriti nga vendi 110 në pik maksimale ku vazhduan me gjetë vendin në World Ranking HLTV 33, kurse sot me lojën e re, update-in e ri të CS2-shit janë në vendin e 62. 20 vende janë më poshtë larg ekipës tonë. Një tonë. win rate prej 50%-ve dhe mapat e tyre më të mira pra janë Mirage, Anubis dhe Inferno. Mos ta harrojmë, ishte edhe mapa Overpass, një map shumë e mirë nga ekipa jonë, por që fatkeqësisht Alternate ATTAX u treguan më të mirë dhe arritën me mposhtë passion ton. Presim një hakmarrje të madhe nga djemt, po edhe me picks nga të dyja ekipet Alternate ATTAX dhe Guild Eagles. Shohim ekipa jonë me pick në Overpass, Alternate ATTAX në Anubis dhe Ancient, pra është mapa e tretë apo Decider Map. Jurojmë suksese djemve. Do të jemi shumë shpejt live me mapën e parë në Overpass. Dhe presim vetëm fitore. Shpresojmë një me përfundu gjithashtu gjithçka mrena mapës dytë. Por ekipën tonë, kuptohet,
that they weren't at their best in that tournament. So we're going to need to see more of what we saw from the Vertex game and more that we saw from the big game as well. Guild Eagles are going to need to have to rely on Regon to have a good performance, but also they need a little bit more, from the likes of Flatro, from the likes of GXX, just to, get in, to start helping out as well. If Scenari can get in on the action, we know how good of an anchor that he can be at times. He could cause a few problems for alternate attacks. Yes, det är we'll have to wait no further because I believe we are getting ready to jump into map 1 right about now. Okej, vetë tash tina të hin loj. Jemi ori kthym. Ekipa jonë është në T-side. Nuk kanë arritë ta fitojnë atë knife round si T-side ekipa kundërshtare. Pesja, Frizi, Speedy, Panix, Azek dhe Porks. Frizi, lojtar nga Greqia, preordhje gjysmë shqiptare Azek dhe 4 lojtar tjerë nga Gjermania. Vazhdojmë me një call të sinopsit, 3 lojtar në short. Tani me Rigon e Flatron, dhe po ashtu dhe Sinqen në këtë pozicion në mid kemi vetëm Gincin me C4, ku por I kthej dal nga dal GX e në connector si gjithmonë Seneri. Vetër shihet kjo aksion, duke kanë të lejtë ekipa jonë, është një setup prej 3 lojtarëve, ku po realizohet tashmë në B-side nga pesja Alternate ATTAX. Dhe pikërisht në këtë pikë të mapës, po mblidhet edhe ekipa jonë, ka mbetur vetëm gjithçka do të përfundojë në B-side, po më nejt jema. Në short, 4 lojtar në Monster. Vazhdoj me Gincin. Në shrohet një flash por në B-side, futët sinopsi. Rikthejmë prapa I ty lojtarëve tjerë nga A-side. Elminut, Flatro Elminut, sinopsi gjithashtu prej Freeze. Entry kills. Në drejtim tek ekipa jonë, në tentim nga ana e Gincit të realizoj këtë plan të bombës. Paktën kemi një plan të C4 nga GX. Ashtë do ende lufta, vetëm një eliminim, është kundërshtari Frizi. Eliminohet dhe GX për të I smokit me një tentim. Shkon edhe pika parë për Alternate ATTAX. 1-0 Alternate ATTAX, një retake dhe një hold në B-side nga ana e tyre. Dhe shohim edhe këtë replay, pra gjithçka filloi nga pozita e ABCs dhe në City e direkt në Monster, pastaj në site një blokim I asaj pozite me një smoke dhe tentimi I Gincit që në fund arriti realizoj të paktën në plan të bombës. E tashmë e shohim në full buy janë ekipa jonë scout tek duart e sinopsit, 3 Galila dhe një Mekten për Senerin. 5 lojtarë jemi në drejtim të midit, 2 prej tyre në connector, vazhdon sinopsi deri në fund rrezik e madh apo jo është Panix. Kundërshtari që arrin të jep info të shpejt, tashmë edhe për bashkëlojtarin Avzek, e një timing shumë I mirë për Senerin. Eliminohet kundërshtari Panix, vazhdon loja me një presion të madh në drejtim të midit nga ekipa jonë. Tërheqje prapa lojtarit Azek në pozitën e toilet, longot apo në afërsi këtu në long. Edhe Gens nuk e dihet sa kanë info në kundërshtarit. 3 lojtarë të tjerë. Nafsek nga ana e Guild Eagles, tashmë me Flatron në entry. Dhe shohim Azek eliminohet Flatro. Rigon shumë bukur në trade, por kemi reagimin e lojtarit Speedy, tashmë me 3 lojtarë janë në pozitën e A-side ekipa. Eliminohet Seneri, po ashtu sinopsi dhe shkon pika e dytë për ekipën kundërshtare. Nga ana e tij me eliminim të sinopsit, 2-0 Alternate ATTAX, e po shumë mirë hapin e lëz nga ekipa jonë, në play të Senerit, por nuk mungoj dhe kundër përgjigje e lojtarit tjetër Frizi. Me një MP9 arriti ta eliminonte njërin nga lojtarët tonë. Kërkua një play. Fatkeqësisht nuk e patën info jam ta në atë dia. Ishte Frizi në Gincin, ku arriti atë eliminim brenda në toilets. E pastaj gjithçka mbaroi në. Po të arrishin me eliminu. play. Po besoj që atë split nëse s'gaboj ke. Jo Avzeke, që eliminoj Flatron, po besoj që vetë se kishme mujt me bo diçka më shumë këtë round. Në vend të Senerit GX. Freeze eliminon Senerin GX. Në Freeze Flatron me një tentim. situat 4-3 për ekipën kundërshtare Alternate ATTAX. Full pick kundërshtari on Azek. Vetëm janë Gens e sinopsi. Përsëri, por ndalet në fund nga Genci, double kill nga GX.
ishte një Glock play nga agenci. Një me këta vazhdoj killin e 2, tash po me një M4. Janë Synops e GX. Një minut ko. Për dyshën ton. Shkojnë deri në fund për këtë round. Dysha kundërshtare se është në offside. Të prit për djem ton. Ishte mapa ndër më të mirat, overpass, sidomos me transferin prej stickle me Devil Walk. Kjo ndodhi në atë kohë. Kur ekipa jonë vazhdonte me first pick. Mapa në overpass. Sot kemi tregu ende lojt mira. Se këtu e kanë bërë një zgjidhje të mirë që kanë hi. Fatkeqësisht nuk e kojnë. Nuk e kojnë Fungenci dhe eliminon e Synopsin. Perks. Sot jemi këtu ku presim me padurim një rikthim të djemve, të vazhdojmë edhe rrugtimin dhe në fund të këtij turnamenti. Jemi së një qusë herët në gjës. Ta afrohemi në finalin e madhe, ndoshta edhe një kualifikim. Shumë herët po i lojnë lojt djema në 10 e gjys. Më gjës alo. Në 3 milion në mirë. Deri në fund në Overpass, Anubis dhe Ancient. Shpresojmë rikthyer gjithçka. Tjetër aksion nga ekipa jon në pozitën e midit, tashmë është GX dhe Flatron në playground. Rigoni vetëm në short. Kështari Frizi me një jump, arrin të ketë info shumë të shpejt për Rigonin. Shojmë këtë tragim të Flatros shumë afër eliminimit për Panix. Flatro eliminohet ATTAX. Një super timing i Flatros. Vazhdoi lojën e tij në balance. 5-4 stata. Rigonin e lloj HP, në half HP faktikisht. Tashmë alternate attacks në pozitën e bos ku kërkohet eliminimi i Rigon. Pas HP vetë se Rigoni. Ishte kundërshtari Freeze, ai cili arriti me vetëm një jump. Ishte info të saktë për Rigonin. Ja, tjetër eliminim nga ana e Flatros, double kill. 5-3 vazhdoi me Rigon. Kemi info dhe për Synopsin, lëshot edhe një nade, por Freeze arrin ta gjej këtë kundër përgjigje në mënyrë shumë të shpejt me double kill kundërshtari Freeze dhe 2 lojtar kemi në low HP tek ekipa jon. Jo problem i vogël. Vazhdon lojtari Freeze. Problem po ashtu edhe ekipa kundërshtare Freeze edhe Splidi janë në low HP. Nga ana e tij nuk ka ndonjë push. Ka mbetur ende në Monster Freeze. Rikthehemi me Flatron në lloj HP e Goni. Mes dyshës në pozitën e shortit dhe Rigon shumë afër në Monster. Do të shot ky smoke për heaven nga Flatro. Afrohet kundërshtari Freeze, eliminon Rigonin, GX në 3, 2 kundër 2, 15 sekonda për ekipën ton. Flatro, rrezik e madh, kemi një pik nga lojtari Perks. Arrina timing të kaloj edhe smokin Gjermani Perks. E tashmë nuk ndalet. Eliminohet Ishte një call i shpejt. Edhe për lojtarin tjetër Speedy. GG unlucky. Dyshja deri në fund nga Heaven me double push. Jemi alon me gjës. Ndonjë plenty bombës. Jena kjell mirë. Në udhëheqje të mapës overpass alternate attacks. Bukur ky play Flatros, por nuk arriti vazhdonte deri në fund. Flatro por në asaj. Së djema ke rundi Freeze që i bëni double kill. Këtu ke që ajo shansa që me fitu rundin në fatë këtësisht edhe e fitun për ekipën ton. 4-0 djema, një fillim jo i mirë për ekipën ton. Kjo tashmë edhe pritet. Trajneri Devil Walk, nëse s'ka bëj është. Se dja nuk u konë, dja ka qenë ai Gjermani të ndims trajneri. Nuk po më kujtohet tajmë një ti. Tjetë shumë afër në mid. Ndonjë pikë të shpejt. Front në banana këto dyshja Alzek dhe Panix. Në anën tjetër një half buy nga ekipa jonë me vetëm një galil të Flatros. Reshje prapa nga dy lojtar prej alternate attacks. Panix në pritje me EVP lojtarëve ton. Po ashtu kemi 4 pistoleta, një galil prej Flatros. Full vision për pozitën e longut. Flatro. Kemi Rigonin dhe Flatron, do të tentojmë një boost të shpejt këto.
Një timing i mirë për për djemë tonë. Tashmo vazhdon Se Rigon, ka një dalet fund. nga Avzek, shohim Flatro nga Flatron e drejt. Azek. E zgjen këtë kill shumë shpejt Flatro. Pashtu Phoenix të friz frit për për Phoenix. Flatron. Blokot Sinopsi. Vazhdoj me scenerin e Ginsin. Prej pozitës së shortit, tentojnë. Tazi një eliminim në drejtim të 4-3 situata në favor të ekipës kundërshtare. E në fund, edhe Flatro Alternate ATTAX. Për minuta e sceneri pashtu Flatro. Genset e përfundon gjithë shka djema. Këtë round. Fatkeqësisht 0-5 për ekipën kundërshtare Alternate ATTAX. AVP më fali dhe 4 e keja. Player with the rifle, but still they were able to get a grip of it, so to speak. And alternate attacks get this one fairly clean as well. They lost only one player in the end, so the money's gonna start becoming a little bit more solid with the time. Obviously, Good Eagles were able to do a lot of damage in previous rounds, so alternate attacks economy doesn't really look like the economy of a team that's just won 5 consecutive. Vazhdoj me Azek, përsëri nuk dalet. Ekipa kundërshtare me lojë agresive, shohim vetbesimin e tyre. Kanë marrë vetë besim djema, kanë marrë vetë besim ekipa kundërshtare. Afërsi të midit, e ky setup i rrezikshëm prej 4 lojtarëve në both side nga ekipa kundërshtare Alternate ATTAX. Gamble played ky prej pasës gjermane. E lexuan shumë mirë dhe lojën tonë në tentim ekipa Guild por në as-side duke përjashtuar vetëm atë round në pistol. Tentoj Sinopsi utej në both-side nga pozita e Monster. Shohim Speedy dhe Phoenix, ana e djathtë për ekipën son. Në Monster vazhdon Rigon. Pozita e shortit. Perks, 5-4 stata për ekipën tonë. Dalet sceneri nga Phoenix, lëshohet edhe një smoke për blokim të Ginsit. Çfarë timing për Flatron Azek. Unlucky game, fatkeqësisht unlucky. Në pozitën e balance, double kill i Azek. Të pa fat jema. E patë dhe jo vetë shikos të ndruar, një timing jo lash i mirë. Kuptohet pozita Azek, ndalet nga Rigon, por misioni ti përfundoj ma double kill. Do provojmë dhe në fund nga pozita e shortit Phoenix, si vëmenshëm drejte në këtë pozicion dhe kundërshtari Speedy me loj të rrezikshme nga propa. Do t'jetë e pa mundër kjo apo jo. Rigon eliminohet. Nuk e kanë ninfën e kundërshtarit. Friz. Shonë dhe pika 6 djema për ekipë kundërshtare. Nuk ka përfundu gjithçka. Herët është halo. Jashtë loje Ginsin. Ka mbetur vetëm $50 në GX. Ishte edhe mundësia. Kryonim apo realizonim një damage në ekonominë e Genci fatkeqësisht një ekonomi shumë dot. Nuk u lejuar nga Vetëm $50. Tactical timeout nga Guild Eagles. Një fillim jo i mirë djema, një fillim jo qysh kim qef, no? Plus është ma pa që e kemi bo pik në. Po kjo s'da me thonë edhe diçka shumë. Pasi që djepla dhe ishtë djetë që kanë fitu shumë lojnë e Anubis. Tajma në fund Sinopsi e pa më herët me atë B-split. From alternate attacks, this might still look like a dominant game. Nuk arriti të plotësoj roundin deri në fund Sinopsi. Eliminot sceneri. Me Flatron, Genci me pozitën e midit. fatkeqësisht full pistoleta djema jem. Pozicionin e konektorit Nuk jena të mujtë me bo një ekonomi të mirë. në çdo round është me lojë agresive. Afromi And the fact that, by the way, early on, drejt they bananas lose one në player in short a round like ekipa that. jon Guild. They invested some money in util, but they might not even get to use Këti it. vetëm këto Phoenix në hold për Alex, outside. once again towards the map with the AVP last time he was My able to God. pick up one, sees Re-gone. Everyone else is actually walking their way Here, closer. This is a big Avzek. risk for Panics. Standing in the Shqitari open, ti, yes, there e is shohim smoke, but the Panics moment that the smoke fades, Në hold për unless në Alsek gets banana the kill instantly, në Panics toilet is i dead man. gatshëm Flatro dhe GX.
Rigon arrin të afrohet nga pozita e longut. Kuptohet tashmë kjo lojë nga ekipa kundërshtare. Rigon eliminohet prej Freeze. Eliminohet Rigon 5-3. GX në double kill është ende gjallë kundër 3-2. I vetëm është GX. 1-3 Genci. Edhe prapa dhe ava po në rrezik gjendet tashmë GX. Double push nga Porks dhe Speedy. Atkësish për foto gjithçka në kit pik gjema 7-0 për Alternative ATTAX, ekipën kundërshtare. Jema mos harroni me bës subscribe për kujtoj edhe një herë. Jema ofër 410 që kështu që bëjni subscribe për më shumë streama, video të ndryshëm prej meje. Always a danger. We talk about it so much. We've seen it a lot yesterday as well. When you pick a map that is very heavily CT sided, whether it be overpass or nuke, sometimes you just get completely blown away. Problem djema, si na të mujt me bon... S'kena mujt alo me gjetë një zgjidhje. Minut flatro. GX me një double kill. Vetën realizon një double kill 4-3. I duhet një menaxhimi situatës tashmë djemve. Vazhdojnë me lojë më të qetë, fokusohen. Vazhdojnë me pikë të fituara në T-side. Ka lojtë nga dalto, GX triple kill nga nga Genci. 3-2, vazhdojnë Rigon eliminohet. Triple kill. Nga pozita e pillar i vetëm Speedy në fund sinopse me kundër përgjigje. Do shojmë 1-1 kjo situatë. Hajde Sinqe. Main avapoja e Alternative ATTAX. Arrin të ketë një plan të bombës safe të sinopse. O, drejqa t'jo ki, o, me mujt beve mujt gjema me i tregu. Yes, vjena dhe pika par gjema, vjena dhe pika par për ekipën tonë, shpresojmë me vazhdu kështu me fitore. Vrasjet e para nga ana e ti, vjen pika e parë pashtu edhe për ekipën tonë. Kjo kuptohet në këtë rand, pra shkojmë atë njere, momentin kur GX vetëm duele asgjë më shumë. Po flasim për çdo rand në Triple kill këtu ka was. Nga Kundërshtari kundërshtarët në triple drejtim kill. të ekipës sonë. Alternative ATTAX me një taktikal pauzë. Vetë besimi i tepruar nga pesë Alternative ATTAX. Tash i vetë se ka një ekonomi ma dopt. Arrit me pasë 2 fitore. Një AR, një FAMAS, Pat një përballje me AVP, SMG dhe një pistolet. Shohim me vetëm një round. Dobësohet ekonomia tek ekipa gjermane. Në këtë round janë në full buy. Nëse arrim edhe një pikë tjetër atë. Jena zdi gjema vesh me Gjermani na të lysh ta shkove të fundit. Në T-side. Po vjen edhe një problem tjetër teknik. Technical pause, pra gjema qa po bat. Yeah, u vadu afro. Pravërsisht do është 10 minuta. Hopefully, whatever issue it is. Oh, you know what? I actually saw that same message, and I thought that meant that Speedy's PC has frozen. Alright. How would he be typing if his PC... yeah, that's a good question. Yeah. I just thought it's kind of like Speedy, so he's the one with the issue, and then Freeze. PC issues, yeah. Okay, so apparently Synopsy decided that he's gonna use that technical timeout to restart his game as well. So probleme tek dysha Freeze dhe Speedy. Tash më shohim edhe Synopsy një reconnect nga ana e tij. Një reset.
Të lojë sinopsi do të themi shumë shpejt. Derisa gjithçka tregullohet. Tashmë besoj do të jemi live. Full buy është edhe ekipa kundërshtare cekëm më herët, por nëse arrin këtë pikë ta fiton Guild Eagles. Pastaj do të jetë më e lehtë pra. Vazhdojmë për pikë tjera. Super klasi sinopsi taj triple kill i Jax arriti ta fitoj pikën e parë në pasën tonë. Vazhdojmë me roundin e 9 në pjesën e parë. Double MP9 në play-a, Speedy dhe Parks. Jetë një loj në close range është edhe agresive në pozitën e shortit. Ka të lojtarë në both side. Nga ekipa kundërshtare. E kjo tashmë vetë se po fillon. Nga alternate attack shojmë Parks dhe Phoenix. Dyshja me setup në close range të në afërsi të Rigonit në short. Rigon eliminohet Parks, eliminohet Phoenix. Super double kill i Rigonit. 5-3 si data dima, shpresojmë për një rikthim për ekipën tonë. Pozitën e longit Monster Speedy ka betur vetëm Alzek në long. Super flatra, i vetëm është Rigon, vazhdo Rigon, quad kill. Kjo pritë nga Rigoni. Ti hop syt qot për gjumit ekipa jon. Në pikën e dytë. Na duhen 3 round e rresht. Mos ta lëshojmë mapën overpass. Shojmë anëre këtë replay të Rigonit definitivisht. Një lojtar të jetë i mirë në duele Rigon man. Afrohemi me Flatrën tashmë në pozitën e tij në balance, loj shumë e shpejt nga ana e Flatrës. Ana tjetër e shohim në half buy. Disa prej tyre janë edhe në full buy ekipa kundërshtare. Në mitejet e dobët. Një boost nga kundërshtari Freeze. Seneri arrin të afrohet në connector. Në minutë Seneri. Pa besueshme kjo. Qish mujti dje. Alzek tjetër loj agresive nga ana e tij. Në anën tjetër kemi edhe Flatron. Nga pozita e konektorit afrohet Flatro. Veca e ka info në Alzek. Alzek më në fund, por kemi në loj speed Flatron. Nuk do t'jetë i letë ky round për ekipën tonë. Vetëm në 9 HP Flatro. Por sëri I play in gjajshëm sikur se më herët afrohet Rigon kërkon edhe një kill. Është eliminuar. 3-3 situata njëjtë jema. Kundërshtarën e dytë Rigon. Flatrën e kemi në loj HP. Dysha Sinops dhe Jax. Po vazhdojnë në tyre në pozitën e Monster. Freeze me AK në duart e tij, Speedy. Prapa, dy lojtarë alternate ATTAX double push kërkojnë eliminimin e Flatrës. Tashmë janë shumë afër. Ja, nuk e ka info në Flatro. Freeze nuk arrin të shef Flatron çka po ndodh. Çka ndodhi këto djema, mune dikush më tregu. Çka ndodhi këto? Para zyve nuk e ba. Një bingo e zgjoll këtu për Flatron Speedy. Një lojtar dinak në çdo aksion lojë ngjashme nga ana e tij. Lojë ngjashme Speedy. Tag Speedy. E pret një play të bashkëtarit Phoenix. Rrezik për Flatron e tashmë nuk shpoton Flatron. Eliminohet nga Shpëtoj herën e parë, dytën fat keqësisht jo djema. Shkojmë për 490 subscribers djema. Vazhdon Jax, nuk arrin ta fitoj duelin e parë. Do të kemi kohë. Nuk ka kohë. Vjen edhe pika 3. Në këto momente, shikoj të ndëruar pika e 3. Guild Eagles. 3 rundet fituar. Apo radhazi për ekipës tonë. Sepse kundërshtarët e kanë shumë lujt në shpe apo brenda në depot. Lidhje të kabllave të serverit. Pass ping. Po në atë moment nga Alzek loj shumë e lehtë e thjesht full swing me 5-7 në eliminim për Senerin e pashtu edhe në roundet e kaluara Alzek. CSGO kemi pas rastin me po ekipën kundërshtare alternate ATTAX me llan evente në full AK ekipa jon. Eliminot Rigoni.
flatrën e Perks. 407 subscribers. Faleminderit shumë djema. Jemi vetëm 3 larg 410-qit. Mos harroni me bë subscribe. Shkojmë për 410 subscribers. 2-2 situatë njëjtë. 1-1. Sinopsi dhe Freeze. Ajde Carlo. Carlito jon. No. Eko infant. Fatmi si. Super babasin që djema. I ka kopi noti djema djemë tonë. Pasharot. Nga ona ti, Sinops. Vëtën përsëri Guild Eagles. Do shoj me njëra të rifaj. Fat mirësisht djema këto rundet e fundit dira të pas fat. Tek pozita monster pastaj Speedy me këtë damage të madh nga pozita e default në fund. Këto dy rundet e fundit këna pas fat. Tash Sinopsi atër pak ma herët flatro. Shkojmë djema 3 subscribers, jemi larg 410 që të mos harroni me bë subscribe për më shumë video e streamat ndryshëm. Knoqmi këtë bashk. Se njëri e ka info në kundërshtarit. 4 lojtarë në bas side janë alternate attack, shojmë vetëm Azek. Loja ti solo e kjo ende nuk u kuptua nga njeri prej lojtarëve tonë, apo ndoshta edhe nga ekipa. Unë shumë let me 2 lojtarë të vazhdojnë në këto 3 raundet e fundit në pozitën. Flatro ka info në Speedy. Fat që është jo Rigoni arrin të eliminoj Speed kundërshtarin. Speedy. Falni. Vazhdon Sinop dhe Rigon. Apo të loja 4-3. Rigon kërkon kokën e kundërshtarit, nuk arrin ta gjejë GX. GX aty që e gjen kokën e kundërshtarit djema. 3, faktikisht 4-2 situata, 4-1, vetëm është Perks prej ekipës kundërshtare Alternate ATTAX. Djema në o kanë dash, këto raunde në o kanë dash, një rikëthim, faktikisht një super rikëthim për ekipës tonë. Vetëm loja agresive nga në atyre, presim një kundër përgjigje tashmë nga pesja jonë. Në o kanë dash të raunde djema. Kanë ndoshta janë raunde kyqe në këtë map. Ishte shumë loj eshet pasive deri në sekundat e fundit. Na do ta kemi njëjtin stil të lojës nga pesja Gjermane, e shohim, vazhdojmë me njerë live. Tash jemi në City Side, në pjesën e dytë të lojës, mapën e parë, në overpass. Gencin dhe Sinopsin në pozitën e konektorit për blokim të kundërshtarit Perks, cili ndodhet vetëm në hold, largon nga i pozicion, vazhdojnë të futën nga playground direkte në long, 3 lojtarë të alternate attacks, 2 prej tyre janë vetëm në pritje tek pozita e midit. Afrohen në long, vazhdojnë me kontaktin e parë nga Seneri, super Sinopsi, eliminat lojtari Perks, të resje prapa e kundërshtarit Azek. Nuk ka fare info këtu Genci. I duhet vazhdoj me një push Gencit apo jo Azek. Kjo pra ishte ajo. E përmendëm edhe më herët. Loj shumë e qetë pasive. Do të shojnë këtu në overpass në T-side nga Alternate ATTAX. Eliminohet tashmë edhe Sinopsi përveç Gencit ka mbetur vetëm Flatro super. I shpejt nga kundërshtari Freeze Rigon. Prapa në banana 3-2 Alternate ATTAX. Në lojë shpi kam betur kundërshtari Panix. Kuptot ky play nga Rigon. Shojmë një off-angle. U rikthym prap. Saneri vetëm. Panix është në low HP. Speedy në full HP. Sekonda do të reagojmë përsëri në offside dysha. Kam bet ende gjallë Panix dhe Speedy. Seneri tashmë me një rotate, por kjo nuk ja vlen. I duhet të rikthehet përsëri prapa. Senerit ku po e shohim është edhe pak të blokuar nga lojtari Panix. A do të ketë fat për timing të Seneri? Shohim Panix. Rrotullim janë të bo Seneri me Panix. Panix dhe Senerit, Speedy në pozitën e bankës. Si të arrin me eliminu këta djema, no, fat ketsisht, no, ja.
kish pas mundësi me eliminu edhe Panics. Pasi që u konë low HP. Chances there though. There's definitely chances. Scenario can find himself feeling a little bit hard done by, a little bit unfortunate. It was just well played. Truth be told, some nice shots in some pivotal moments, especially now. In the way. Desert Eagles nga Rigone Synops. Alternate attacks. Towards long. There's one more on offer, but that might be freeze. Collect that one and flat throw. That's a nice one. Maybe a second. It's not like we haven't seen it before. I mean, how dangerous can a 31 HP player with only a Digo and no armor be? Wouldn't be a cast something crazy into existence, but I'm all here for it. Alternative attacks are not here for it, by the way. They've heard the Digo and they've just sent the bomb back. I'll say already into CT Synops, he's gonna fire a couple more shots, but the bomb is still gonna go down regardless, and he's gonna get smoked off as well. So that should be a fairly clean 9th round on the board for the alternative attacks. And even with the good recovery of the Good Eagles, they surely are thinking about those first couple buy rounds and realizing how important they are. Now you start appreciating the impact on those Synopsy clutches though, right? I mean, imagine if it wasn't for those clutches and alternative attacks were still able to pick up the fifth round and that game would have been close over on this round. Scenario. There we go, Speedy. Might go down to the bomb as well, which is going to be great damage. Fat këtë sesh nuk mund t'i djema me arrit edhe killin e dytë. Best case scenario if he was able to take that one out, or best case scenario. It's still a good eco. I mean, you find they're gonna rebuy 3 guns. And that was super before as well, and you're still able to get more price, so that's done by the Good Eagles. They've Nan me 5 për ekipet kundërshtare. foundation going into that first buy round. Money on the D side isn't too solid. They have 2 glues in the mix as well. But now the Good Eagles need to win this round. If they win it, we have a competitive overpass in our hands. Shpresojmë për një rikthim djema, shpresojmë për një rikthim të ekipës. Let you at home figure that one out. This is very good. Ishte scenere në wallbang nga pozita e bës. It is just the creep, but eventually Është një ndihmë e vogël aty për Sinqen. Jeti fokusuar, ta zgjej killin Synopsi. If they do go fast, so that's why he has to go back a little bit earlier. Yeah, the thing is, when you have that player in force connector for that long of a time, most of the teams would either push towards B or rotate a second guy at least towards the A-bomb section. He's all alone as of now. Now the Good Eagles realize that. Regon's gonna start sprinting back, but it's gonna be a little bit too late because the utility's already coming. Djema bajni like streamin. Ekipos kundërshtare ka betur vetëm Gjex aty në offside. Mos harroni me vë like. Në pozitën e bankës. Statë njëjtë 5-5. Gjexe Rigon me një tentim. Tashmë nga prapa kemi Synopsin. Miss shot nga ekipa jon. Are they ready for this? Flat throw. Një vetëm është lastro. Kam betur vetëm flatro. Po e shohim. Or is it just a reposition? Qarmon për na shkaktojnë probleme djema. He's the only M4 in the mix. I mean, at this point they have no money. So even if he wanted to give it a go, even if it was confirmed damage on all of them and he had a kit, we wouldn't be too critical of it. But yeah, might be, it is the best decision to hold on to that M4. Do të jetë shumë e vështirë, do të kemi një ekonomi të dobët edhe në raundin tjetër, edhe nëse do të arrijë këtë save flatro. Dhe shohim alternate attacks. Se jo nuk mund t'i djema me arrit. When are we going to have this conversation about speedy? Shkojmë djema për 410 subscribers. Jemi vetëm edhe 3 larg shifrës 410. Mos harroni me bë subscribe. Për më shumë streama, video të ndryshëm prej meje.
10-5, Alternate ATTAX ekipa kundërshtare është vetëm 3 runde larg fitores mapën e parë, në over 5. Në over 5, më falni. That's the reason that the two players that were locked behind the smokes actually tried to jump on the bomb side and defend. If they get maybe 1 or 2 kills there, the round goes in their favor. Speedi superior gjuna që lun këtë ekip. Mohamed Gjinovci, po valla bro. It wasn't a bad idea for the game. It just didn't work out. Super litar. They played it well. Unfortunately though, Është shumë në ekstrem aty shkaktu ekipës tonë probleme. Vetëm litar këtë që aty i bën ekipës tonë probleme. Që është t'ju aprish planin ekipës tonë është Speedi. Në pjesëm Speed. Shefe. Speedi litar shumë i mirë djema. Nuk e meriton këtë ekip më vonë kë. Alternate ATTAX me reagim të shpejt për në asajt lojtari Perks tashma i gatshëm për entri nuk ka fare info për minut latro Regon problem një masaneri vetëm dysha jon this one falls on Sceneri's shoulders once again and it is just so difficult. You have to feel for him in a lot of situations. You just kind of see him left with a mountain to move. Problem për Sceneri djeva, shumë problem është. E kanë bloku. Ishte kuptuar edhe nga Alternate ATTAX për ekonominë e ekipës sonë e pam një reagim më të shpejt. Randet e kaluara. Vjen edhe pika 11 për ekipën kundërshtare. Alternate ATTAX. No, sfat këtë se smujti me po një save Sceneri, u eliminu për i bombës. Alternate ATTAX, pika 11, vetëm 2 pikë janë larg fitores. Nëse nuk themi me këtë round do të kemi probleme sepse në roundin tjetër ekonomi e dobët. Na do të jema kyron, na do të kyron. Me me hup edhe këtë round, atëherë kemi një ekonomi e kemi dopt në rundin e ardhshëm, kështu që shpresojmë me bën të mundur dhe me fitu këtë round djem tan. Një default dy litarve në afërsitë të midit të tjerë vetëm në pritje në Azek eliminon Gensin. Ishte një tentim nga ana e Gensit, por Azek me një timing ku arriti më herët asaj pozitën e tij. Ishte një off-angle nga Azek, eliminon Gensin tashmë një aksion në long super Sinopsi me një super double kill. Eliminoi Panics dhe kundërshtarin Freeze. Ishte vetëm një fake nga dysha Alternate ATTAX. E shohim Kanë arrit futën e B-side Alternate ATTAX. Double kill nga ana e tij. Lojtari Perks në mid-side, Speedi afër në under heaven. Vetë se arrin Perks të bëj plantin e bombës. Një pozit shumë e rëndësishme e kundërshtarit Speedi. U karrin ta eliminoj flatrën. 3-2 situata për ekipën tonë. Ato kemi një retake apo jo, full blind synopsi. Është kundërshtari Perks tashmë që përshëndeten nga flatru. Ka mbetur vetëm Azek. Një nejdi edhe shumë mofër, nuk kemi eliminim, flatro deri në fund, Rigon në fund. Vjen edhe pika 6 djema për ekipën tonë, shpresojmë për një rikthim. Po ashtu edhe pika po në City side, në pjesën e 2 të lojës, ma për parë në overpass. Edhe sinopsi në fillim të raundit e pon ishte komplet solo në pozitën e longut, arritëm atë movement. Gjej atë eliminim ndaj dy lojtarëve kundërshtar Synops. Po e ricik edhe njerë djema mos harani me bo subscribe. Shkojmë për 410 subscribers. Faleminderit për juve që e keni bo subscribe. Faleminderit për supportin. Faleminderit për gjithë shka. Tashmë kemi Azek ku futet shumë shpejt në pozitën e shortit. Një boost këto. Prej flatrës së Scenerit, vetëm Perks në connector, dy të tjerë në afërsi të midit. Synopsi i sakt përsëri në hold për këtë pozicion. Tashmë kemi edhe një fail nga kundërshtari Perks, kuptohet pozita e tij, por nuk ka arrin edhe një tjetër kill. Situatë vetë se e njëjtë. Perks was happy enough to keep this as
4-4 situata. Perks është vëse në loj qfi. If ATTAX decides to just walk out, which he probably won't because he's gonna wait for his team, that might be a bit of a problem. Because as of right now, they have no idea that he's Problem. Men super boost të djemë flatra dhe arrin eliminimin e Perks. Katër me 2 situata për ekipën ton. ATTAX dhe Panics janë ende në lojë të ekipa kundërshtare Alternate ATTAX. Dërsa të ne është i eliminuar i vetëm Sinopsi. We started seeing some really good composure by the Guild Eagles, and you know the reason I actually believe that this CT side could work out, and I feel like the reason. Vjen edhe pika 7 djema për ekipën ton, për ekipën Guild Eagles. Për djem ton. They've been making us feel like they're in control of what's going on throughout the entire round. Even with ATTAX being in towards short, they get the kill, they instantly. Shpresojmë djema për një rikthim, që çka është e mundshme në këtë lojë. Shpresojmë për një rikthim. Pas që veç edhe ekipa kundërshtare kanë arrit vetëm 2 AK-a me i bo save. Janë me 2 AK, Panics dhe ATTAX, dërsa tjerët janë me pistoleta. Gjoci e bo një mute mikrofoni diçka. Kemi një problem teknik të mikrofonit, ju kërkojmë ndjes. Sinopsi manages to stay alive. The half buy is in play. Well, I say half buy. It's actually a full investment. Po shohim një reagim pra në afërsi të midit ishte lojtari ATTAX. Limited amount of util as well, so you'd be hoping to be able to catch the CTs off guard here. Kencin pridje të speedy. Gabim nga ana e tij, ku nuk filloi deri në fund, vazhdonte me push kundërshtari ATTAX. Kjo i ndihmoi shumë Sinopsit, ku po e shohim pozitën e tij, e vazhdon Sinopsi tashmë. Vetëm një eliminim ka mbetur i vetëm Genci. Vetëm një jiggle pick nga kundërshtari Perks. Super Jax, ndihma e Senerit. Vetëm të trigon dhe Flatro. Ekipa jon Flatro në pozitën e Punkës. Një timing shumë i mirë i Flatro, sa rrjet plenti bombës nga lojtari Freeze. Një nade i Rigonit, nuk arrin eliminimin e lojtarit Freeze. Jepet mundësia të largohet në pozitën e longo, tashmë Rigon shumë afër në sajt. Do të vazhdoj me full diffuse. A kam arrit diffusin Rigonin. Fatke që është. Djema është shmunët më marro këtë shot, saksisht e din ku është në smoke. Drejtë në kokën e Rigonit. 12 me 7. I ka parazimin nga ATTAX, gabim shumë i madh në hold për offside nga ekipa jon. Senerin vetë se kemi një ekonomi jo të mirë djema. Fatkeqësisht është edhe rundi i fundit. Vetëm një rund janë larg ekipa kundërshtare për me përfundu gjithçka në më të parë. Ishin me 3 lojtarë. Shumë të shpejt. Jax me një super kill këtu. Gabim të vogël, eliminohet lojtari Freeze. Atë round ishim shumë afër. Kushtoi edhe rezultati. Panics në Sinopsin. Arrin të eliminuar. Ta eliminoj Sinopsin. Eliminon Sinchen. Situatë njëjtë 4-4. Të eliminuarit Freeze e Sinopsi të ekipës tonë. Shkojmë gjema, mos harroni me bo subscribe. Jemi vetëm 3 subscribers të lartë 490-qit.
të kundërshtarin, dalën nga flatro. Një tentim edhe I senerit. 13 resultata për ekipën Alternate ATTAX. Në hold për short dhe ai rotate I shpejt I genzet me AVP në pozitën e City. Seri ka full vision. Në eliminim për bombën tashmë reagim nga ana e konektorit. I vetëm është Genci. 1-2 GX. Përfundon gjithçka djema në mavën e parë. Rikthehemi shumë shpejt në mapën e dytë në Anubis. Qëndroni me ne, kështu që brenda 10 minutave jemi në mapën e dytë. Mapa më e dalluar nga 5 Alternate ATTAX. Kemi edhe një përqindje të lartë të win rate-it edhe në mapën Anubis. This has been such an insane map from him and from Alternate ATTAX as well, right? They looked under control. I mean, you exclude a couple rounds on the CT side where Good Eagles actually looked really solid, to be fair to them. Nuk arritëm me gjetë fitore të dueleve. Fatkeqësisht djema. Shpresojmë për një rikthim në mapën e dytë. Alternate ATTAX nuk është një ekip. Po shpresojmë për një rikthim në mapën e dytë në Anubis që është. Tani e kemi decider map Ancient ose mapa trade, mapa që vendos gjithçka. Rikthehemi, faleminderit shumë për subscribe, për supportin e madh. Po e vazhdoni për ekipën tonë. Urojmë suksese, presim një rikthim në pjesën tjetër të këtij best of 3. Vice versa, Alternate ATTAX, man, going into that Anubis. I mean, surely you're thinking you got this one 2-0 in the bag, right? I mean, you know, this was meant to be Guild Eagles' chance, right? You know, that they were gonna play Problem against dje, an Alternate sfidi ATTAX that were 1-6 definitiv të ekipa kundërshtare meriton një ekip më të mirë me një është një super lojtar. They managed to pull off their second victory, and now you have to play Ka the arrit maps where in the last CCT online finals they me I bo dëm absolutely shumë destroyed ekipës you. tonë. You know, you got 5 and 8 rounds on both of them respectively. So yeah, I think Alternate ATTAX definitely, you know, obviously they're in the driving seat, but they're going to be super confident going into map 2 and map 3. But Ted, we're going to have to send it into a short little break before we do head over onto map 2. Ladies and gentlemen, don't go anywhere because you definitely do not want to miss the second map where Guild Eagles are fighting for tournament survival.
Lan. Peace out ma gji, qysh t'kam. Jam vesh pak mute gjema, rikthena pas pak.
Very complicated job, but I love simple things so much. One move, one push. One touch. One love. One click. One X-bet. Tired of boring case openings? Do you always get only cheap skins? The Hellcase website has tons of options to upgrade your inventory. It's up to you to participate in giveaways, events, or compete with other players in opening cases. Hellcase, your world of expensive skins. Want to win AK-47 Legion of Anubis, M4A1S Decimator, or AWP Atheris? Your time has come. Analyze and vote for the tournament outcomes. Earn points and with dump skins from BO3GG. Don't hesitate. Vote on BO3.GG and... Yo, what are you doing? Exhibit. What do you think? I'm a paperclip? It's Mr. X to the Z. You need to quit browsing like a lame and get Opera GX. Because with GX mods, you can pimp your motherfucking browser. All you gotta do is click here, select the mod, and boom! New look, new sounds, new everything. It's not easy being a legend. Oh, shit. Not again. Change the mod now. Download Opera GX. Welcome back, ladies and gentlemen. We are nearly ready to jump into map 2 of our first best of 3 of the day. It's elimination time, Ted, and it could be elimination time for Guild Eagles. They fall short on their map pick of Overpass, and really the ball is in Alternate Attacks court because they're playing them on a map that they beat them on last time around in the CCT Online Finals, and surely this should be a comfortable enough situation for them, you'd think. Down on map number 1. It was, I dare to say, a fairly comfortable overpass for Alternate Attacks, even though at certain points you were actually giving some credit to the Guild Eagles because they were able to get away with a couple of good clutches. Then on the CT side there was a couple more comfortable CT side rounds, so the potential was there, pretty much, is what I'm trying to say. But they couldn't really unravel when Alternate Attacks in the end just ended up being the better team. Obviously, Speedy's Inhuman performances all contributed quite massively to that. But going into Anubis, Jack, I'm not gonna lie, I'm not too big of an optimist for Guild Eagles' chances to take us to a third right now. Even though, if I had to actually find a silver lining, because I don't want to write those guys off. You know I love the Guild Eagles. So I was trying to figure out a way that I can make this work in my head. Actually, the last time when those two faced, the issues that they had were on the Djema, oriksym prap. was really solid. So maybe if they had enough time to work on the offensive side of things, Oriksym prap, pas një pauzë të shkurt. Kemi arrit 408 subscribers. Faleminderit shumë për juve. Faleminderit që e bën subscribe, faleminderit për supportin e dhon. Jemi
rrugës për 500 subscribers, kështu që mos harroni me bë share, mos harroni me bë subscribe. Edhe shijajni streamat e videot e mia. Jemi rikthyer mapën e dytë, mapën Anubis. Ky ekipa jonë se ka arrit me fitu knife round, kështu që jemi në City site. Regoni edhe Synopsis si zakonisht me double bereta. Sekondave mapës vetëm loj pasive. Double kill i Regon e Synopsit. Speedin e kundër përgjigje. Shojmë. Vazhdo Azek, eliminot Flatro. GXX dhe Seneri janë vetmit në loj kundër Azek, Speedy dhe Freeze. Arritjet full hide. Vetë se kanë arrit me bë plant bombën në B-site. Nuk kemi ndonjë smoke, ndonjë flash nga dysha GXX e Sener. Janë kontakti i parë, kuptohet vendodhja e Senerit, Azek në outside. I vetëm Seneri. Eliminon Gencin, Azek. Seneri në djegët dhe në fund për kundërshtarin Speedy. Nuk arrin ta realizojnë këtë retake me sukses deri në fund. Humbet raundi i parë, pika e parë shkon për ATTAX. Double kill Speedy këtu djema. Speedy lojtari mirë jo. E pamat, flash të hedhur nga Flatro për Synopsin e Regonin. Për kundërshtari Azek dhe Speedy. Reaguan në mënyrë shumë të shpejt. Nuk arriti ai flashbang. I bënte blind kundërshtarët tanë në afërsi të B-mainit. Problem djema në jemi në pistolet. Azek. Full pistoleta. Për cave dhe në A-main. Jemi janë këtë rëndë pistolet. Asnjëri nga lojtarët tanë do të kemi një kontakt i vetëm. Kundërshtari Penix në heaven jashta kameras. Do të Synopsi e tashmë Flatro me një tentim. Vetë se Ausek në drejtim të konektorit. Eliminot Flatro. Seneri shumë afer. Vazhdoj me full pick Seneri nuk ka ndonjë eliminim. Kemi një ofengull të Synopsit, vazhdojnë bëhet full hide Synopsi, por kuptohet shumë shpejt vendodhet nga kundërshtari Freeze. Tashmë hapet loja për në as-side nga kundërshtari ATTAX, vjen ndihma e Penix. E kanë kontroll as-side, futën e as-side, arrin futën e as-side ekipa ATTAX, ekipa kundërshtare. P250 Deagle dhe një USB të Gencit. Duke vazhdu lojen pasive tek pozita e keve dhe në B-main po ashtu Regon. One of the best performances on a single map for Speedy in terms of the rating, right? I mean, it's without a doubt his highest one in CS2 so far, and you don't rarely see a 1.9 rating. So I'm just gonna make a wild guess. We actually got to see one of the best individual maps. Shpresojmë djema për një rikthim. Këtë map. Asi që alo është herët, vetë se në çdo loj, ATTAX. Po janë edhe pika e dytë për ATTAX. Raundet vendimtare. Ishte pikërisht ky lojtar. Ku arriti t'ia fitoj ekipës së tij. Seneri vetëm Regoni. Po ashtu edhe ndaj ekipës son problemi madh lojtarit main. Of course, Speedy and Perks read by. Yeah, you know what's the thing by the way? I really wanted to take a look through every. Tash kemi një ekonomi pak më të mirë. Jemi në full AR. Lojtë e fundit dhe statistika qysh në fillim. Ta mapës overpass. Ishte Regon me 1.10, pastaj Gence me 1.07. Kurse te kundërshtarët tanë është Azek. Në një ko Azek në rol të sniperistit, kurse sot një rifler. Get a whole lot better if they successfully 2-0. Freeze është në loj HP. Lojën e rrezikshme këto të Regon dhe Flatros. Kanë arrit, vazhdojnë me full push. Pozitën e water. Tashmë shumë shpejt do ndëgjohen edhe dyshja Perks dhe Penix. Nga Regon vjen ndihma e Sener. Në këtë jiggle pick Senerit paktën jep një info për Regon. Double tag nga Seneri në kundërshtarët Azek dhe
lojtarin Perks. Do e shojmë këtë play të Rigonit. Full info Rigon, vetëm një double kill, por vjen ndihma e Flatros. Në kundër përgjigje por Alzek dhe poshtu Perks. E lehtë kjo për Flatro. Double kill nga Flatro, i vetëm freeze. Do të ketë drejt për Flatron, do ati flank në pozitën e B-mainës për ekipën tonë. Në afërsi të A-mainit, GX vetëm në hold, kurse nga prapa kemi një reagim të sinopsi. Pika e parë tashmë nga Guild Eagles. Një super round e Rigon dhe Flatros. Ai vendim shumë i mirë. Deri në fund. Mapën e dytë Anubis. Në plotësim edhe të roundit. 2 me ne, Pamë rezultati vizën e përgjithshëm. shpejt edhe nga Sener. Enda fillimi, halosh herët. Vazhdonte fillimisht me Jiggle Peak. Vetëm sa për info e në fund ai full swing i Sener, double tag në kundërshtarët dhe ai reagimi i Rigonit. Ja njerë momente i Rigon. Se shumë në rrezik nga lejtari në anën e djathtë. Shumë mafër ishte kundërshtari me pasat info për vendodhen e Rigonit. Po thënë Rigon në atë round super play. 4 lojtarë në A-main tashmë nga ATTAX. Vetëm 2 subscribers, jemi larg 410. Një full atyre për e shojmë 2 nga ta vetëm në pistoleta dhe një Mac-10 i lojtarit Perks. U do të futet në entry besoj. Tashmë këto në afërsi të A-mainit shojmë një spray nga Seneri. Do të vazhdoj lojën e tij në pillar si gjithmonë. Jemi mësu në atë pozicion me pa edhe qazën tonë. Tashmë lëshohet asajt një gabim i vogël ndoshta. E vjen ky call nga Seneri. Por fitohet timing nga ekipa kundërshtare Alternate ATTAX, eliminohet Sener shumë afër tashmë ndodhet Perks. Triple kill nga lejtari Perks. Se çka ndodhi. Gabim. Shumë herët lëshohet asajt nga ekipa jon, nuk arrim ta kuptojmë se pse ndodhi kjo. Vetëm një lejtar që ndronte në mid, ishte kundërshtari Freeze. Ai cili vazhdonte lojën në afërsi të midit apo në pozicion 409 subscribers. Faleminderit shumë gjema, jemi vetëm një larg 410 që për këtë juve që nuk e keni bën subscribe, mos harroni me bën subscribe. Po ashtu kemi një giveaway kur t'i arrim 500 subscribers, këtë që doni me bën për me marrë pjesë në giveaway, thjesht vetëm subscribe channelin tem. Zonë shumë, kështu edhe njerë për rikujtoj mos harroni me bën subscribe. Kemi 2 smoka në drejtim të midit. Bllokohet pozita e Keve dhe po ashtu window. Në tim nga nga Flatros një stack për i 5 lejtarëve nga ekipa jon. Në anën tjetër në afërsi të B-main ndodhet dyshja Speedy dhe Freeze. Ku po afron tashmë dal nga dal. Kemi një nade nga kundërshtari Freeze. Dhe reagimi i shpejt tashmë edhe nga Speedy. Në këtë off angle eliminohet ekipa jon. Double kill nga Speedy. Tjetër nade double damage. Në 2 raste kundërshtari Freeze. Tactical timeout maybe called by Devil Walk just to have a little say in a moment or two, maybe not in this round. 4-1 përsëri në udhëheqje edhe në mapën tjetër tonë në Anubis, ekipa kundërshtare Alternate ATTAX. Presim ndoshta një tactical timeout nga Devil Walk. So far we haven't seen so many comments, Ted, kjo se çka ndodhi në raundin e parakaluar. Despite that Mac-10 bit of brilliance from Perks, the other round that we seen the aggression from Guild Eagles, they dominated it. Yeah, that's the thing with CT side of Anubis though. You need to get aggressive. You need to be proactive. You need to have the reads, go for stacks, or just fight for space. You can't just possibly hope. Një play më së ngjashëm nga Alternate ATTAX tashmë vetëm një lojtar në afërsi të B-mainit e vjen një damage i madh tek Treshja Alzek, por kemi kundërshtarin Speedy, vazhdoni vetëm. Ai arritëm një me 410 italo ajo. Speedy në double kill. Afron për në cave ekipa kundërshtare, një gabim të kundërshtari Freeze dhe shkohet nga Seneri tashmë një rikthim propa nga dyshja Alzek dhe Penix. Do të kemi një reagim nga GX e Sener, kërkohet edhe eliminimi i Penix. Do presim një call të këtij lojtari për bashkëlojtarin Perks. Eliminohet në fund Penix, tashmë kam mbetur vetëm Perks nga prapa i cili arriti të futej në temple prej B-side, vazhdon lojën këtu
Në afërsi të midit kemi C4 ku është bërë drop tek pozita sters. Flatro ndodhet në lloj shtëpi. A do t'jetë i vëmendshëm Flatro, të rikthehet prapa pas eliminimit me kundërshtarit Burks. Shohim loj shumë ngadalë. Nuk e ka infën Flatro. Nuk e ka infën Gjerman. Nej. Eliminon Flatron Burks. Senere aty, super Senere, pika 2 nga Guild Eagles. Një round shumë i mirë i Senere, shohim gjithsej triple kill. Në ATTAX janë me loj agresive së bashku me Gidzin nga pozita e A-main Senere. Kills that he maybe posts on some maps. It's not a lot. But the positions that he's playing, a double kill të shpejt. He doesn't get the opportunity to actually shine. And I think you made a very good point. A lot of the rounds are already over before he really gets to play in them. If they don't come to his bomb site. Super loj gjema. Këto fatkeqësisht Flatro nuk e pat infon. That he can pretty much win a round single-handedly. And that's going to do wonders for your confidence, especially you being the A anchor, because we know it can be so hard the majority of the time if they're just freeze, no hold per cave, tre lojtarë të tjerë të fokusuar për A-main. Në B-main ishte përsëri Speedy tashmë ka me vetë C4 ku i duhej të rikthej. Bashkoj ekipa Alternate ATTAX, tashmë që po i shohim në afërsi të A-sajtit, vazhdoj me ekzekutimin. Eliminohet Gjek dhe Sener. 3-4 stata për kundërshtare. Genci ka mbetur outside kameras, sinopsi. Pashtu dhe Flatro janë dyshja jonë. Nga prapa, do të tentoj dhe në fund të afrot është Rigon prej pozitës së Heaven. Do kemi një call për save, ishte Flatro lojtari i parë, ku tërhiqej prapa. Ashtu në B-side Flatro në T-spawn Synops, Rigon në të njëjtin pozicion vetëm në hold. E menduan 3 raunde rresht këtë play Alternate ATTAX. Po shkon edhe pika e 6 për Alternate ATTAX, ekipën kundërshtare. Tashmë më në fund e realizojnë Synopsi. pikën e Kanë 5. me bani save Rigoni edhe Flatro. Ekipa gjermane. Raundi 8 për pjesën e parë. Do vazhdojmë besoj me full buy, kemi një double save AK tek Rigon dhe tek Flatro. 5-2 Alternate ATTAX's T-side so far has bared a lot of fruits. The Guild Eagles really struggling. Apo ndoshta t'i lejohet edhe një pikë ekipës kundërshtare, shohim hold buy vazhdon Seneri. E pas këtij raundi të rikthehemi në synim për barazim. Soj përket pjesës së parë. Ndryshohet taktika nga kundërshtarët. Është Burks dhe Azek. Tashmë dyshja të ekipës Alternate ATTAX GX super trade. Ishte Rigon në kontaktin e parë. Razot kjo situatë në 3-3. Kundërshtari Freeze i vetëm në afërsi të midit. E shohim lojë shumë të qetë edhe nga Nuk se vetë se ka infën për vendodhjen e kundërshtarit Freeze. Genci, i cili dal nga dal, tashmë do të rikthehet por në bus side besoj. Me këtë call të Flatros, në tjetër Panics, në T-spawn së bashku me lojtarin Freeze, po mblidhen tresha Alternate ATTAX, por një play në bus side ka mbetur i vetëm Flatro rrezik e madh. 50 sekonda. Rrezik për Flatro ndjema. Është ndime e Synopsi. Më herët do të filloj ky fight i ekipës kundërshtare. Lojtari Freeze eliminon Flatron. Freeze. Unless he lands the dink, the double dink through the smoke, it's not going to happen. He is going to try and get a whole lot closer as the bomb does go down. But there's still no rifle even Një lojtë të shëndetshme të lojtarit Freeze. Në entry, u tërheq në mënyrë shumë të shpejtë. Një hap prapa, ajo ja fitoi edhe duelin mes tij dhe Flatros. Një bait shohim nga Panics për bashkëtarin Freeze. E tashmë do të vazhdojmë me full pick. Panics fiton të round 6-2 Alternate ATTAX. Edhe pika 6 për ekipën kundërshtare. Jemi 3 runde larg, faktikisht 4 runde me këta. Pjesës parë shpresojmë për në rikthim të ekipës. Paktën shpresojmë me përfundu gjithçka në këtë pjesë 6-6.
The kill distribution is so good in comparison to Overpass, where Speedy was just Vetëm një subscribe jemi lart 400 djema, mos harroni me bë subscribe. Po rikujtoj edhe një herë. Katër fora një AVP. Just look really well put. Nuk e kemi pa qysh mote atë lojën me double ups, me atë plane edhe nga Rigon për ndim të Gencit. Shumicën e rasteve ishte në Ancient. E këto në Anubis. Nështë pak sa e komplikuar. Vazhdo në aksioni për në pasajt. Rigon. Shumë ma for për killin tjetën. Dima e sinopse flatrën se nuk mungon. Afzek në tentim. Arrin drejtin për flatrën. Kam betur vetëm Penix. Një kundër tre kjo situata shmë. Për kundërshtarin Penix. Një situatë e vështirë për kundërshtarin Penix. E shojnë full swing Arrin Sinopsi me eliminu. Vjen edhe pika e tretë për Guild Eagles për ekipën tonë. Për djemë tonë. Momentin e duar, ai koordinim për 4 lojtarëve nga ekipa jonë pas këti tentimi për ekzekutim në B-side nga Alternate ATTAX. Do të vazhdojnë përsëri në full buy. Ekipa kundërshtare nga loja Sinopsit me një push prej Molotovit në pozitën e Temple. Në shpejt ai double kill erdhe nga Sinqia, tashmë edhe një nade edher në pozitën e stairs. Është vetëm një damage i vogël të kundërshtari Penix. They are a team that is famous with the individual skill, with the mechanical ability of the players, so maybe if it's a scrappy day, if it's not a good day in the office team-wise, Shojmë you can lojtarin rely on Friz. your individuals to bury Kërkon killin tek lojtari jo në mid, por nuk mungon kjo kundër përgjigje e Rigon. Tashmë në Amen, super hold i Rigonit. Eliminon 2-3 por reagim edhe nga Flatro. Kuptohet vendodhja e kundërshtarit Speedy. Çdo rënd kemi lojtarin Speedy tek pozita e Bomain. Friz dhe Penix. Tashmë dyshja në lojtë të qetë. Do të afron dan nga dal tek pozita e kameras. I vëmendshëm Rigon. Por këtë play të kundërshtarëve ka edhe një call për Sinopsin. Shohim pozitën e Sinopsit në heaven të offside-it. 40 sekonda për ekipën Alternate ATTAX. Vazhdon me një jump Penix. Tentim të eliminoj Rigonin. Lëvizje shpejt e Rigon. Po tashmë këtë info për kundërshtarin Penix. Rigon nuk arrin që të bëj push deri në fund, tani që prapa e Alternate ATTAX do të reagojnë për në pasaj Gjex. Momenti duhet pra pik Flatro. Flatrët të Speedy. 4-1, përsëri vetëm Penix. Tashmë në synim për save. Arrit të largohet në top mid, vazhdon rrugën e tij për në stairs apo në heaven. Po vjen edhe pika e 4 gjema për ekipën tonë për Guild Eagles. Kështu për këtë edhe një gjema mos harroni me bë subscribe për me Rigon në fund. Nuk lejon këtë save për kundërshtarin Penix. Kam është milionin për juve. Keq çfarë doni me bësh thjesht vetëm një subscribe. Dhe një hold shumë i mirë në pasajt nga Gjex e Flatro e pa me dhe atë levizin e Gencit në momentin e duhur full swing nga pozita default me AVP Gjex 6-4 kushtohet. Tashmë rezultate shohim një full buy nga Alternate ATTAX, nuk ka zgjidhje tjetër. Jo do të ndihmoj për barazim të rezultatit ekipës sonë. Për këtë pjesë të parë 6-6. Edhe dy pik me më të mirë arriti shkon super. Pozitën e midit kanë arrit bëjnë jump në Kefron si ke matu për Gencin dhe Flatron. Ndalet ekipa jon. Rigon ka mbetur i vetëm. Sinopsi, triple kill, Rigon në Çfarë loje prej Rigonit e prej Sinopsit. Çfarë kapimi nga djemt ton këtu në këtë aksion të shpejt e pom. Nuk kishte reagim më herët. Vjen edhe pika 5 djema. Nga pozita e Kevit. E kjo ja lehtësoi edhe punën e ekipës kundërshtare, po ishte në rrezik të madh edhe Rigon. Sinops tjetër aksion nga ana e tij. Më herët në 2 raunde ishte me push në molli. E këtu nuk ja vet letrat ende. Po kërsit edhe ai smoke në pozitën e Temple e pom full push nga ana e kapitenit ton. Gjex, një info shpejt nga ana e Gencit. Por këtë reagim në mid, shpresojmë të shpotoj Genci këtu.
Damage I madh nga kundërshtari Avzek, kemi shpejt i flatur, do e shohim këtë play, vetëm një eliminim. Gjithçka do të vazhdoj, por as play nga ekipa kundërshtare. Seneri, pozita e tij në Evan, eliminohet Avzek. 5 kundër 3 Guild Eagles. Speedy përshëndetet nga Seneri. Seneri aty në tentim për triple kill. Ishte shumë afër tashmë Rigon me full swing nga pozita e kameras Synopsi. Deri në fund para zotë rezultati për pjesën e parë. Kemi mujt me bë. Do të vazhdojmë në thash labaret. Fatmirësisht arritëm me bë këtë gjë që vetë thash pak më herët. Showing us finally that they actually want to fight for their survival in the tournament, right? Because after overpass, we could see a world where alternate attacks just run away with, I don't know, 8, 9, maybe 10 rounds on that T side, and then they just close it out in a pretty protocol way on their defense, right? But the Guild Eagles, after a shaky start, being down what was, I think at one point, tash jemi në T-side në pjesën e dytë, mapës dytë, që është Anubis. Alternate attacks, vese tash kanë me fillu në T-side. Against alternate attacks last month in the same tournament, well, the previous edition of the same tournament. Filloj me raundin e parë. Now you need that pissed around, you get the Shojmë conversions. me vetëm një lojtar janë në B-side tu. Alternate attacks, është lojtari Azek. Një setup prej 3 lojtarëve në afërsi të midit në solo play. Do të jetë kundërshtari Azek. Në këtë pikë të shpejt, një dink në kokën e tij. This is a very slow Adon Azek përsëri me një pikë tjetër, një vetbesim I tepruar nga lojtari Azek. It's not too often you do see on a T-pistol. Ashtu do të afrohemi aty, ndoshta edhe ku s'duhet. Vazhdoj me lojë ekipa jon. Janë në pritje prej 4 lojtarëve këtu Guild Eagles. Latro me kontaktin e parë, një dink tjetër tek koka e kundërshtarit. Shohim Speedy me një tentim, eliminohet Jack Rigon të saktë. Eliminimet e para, vazhdojmë 4 kundër 3. Seneri, pozita e tij në Amen, kanë ngecur me 2 lojtarë në asajtu. Alternate attacks, Rigon I vëmendshëm për këtë play të kundërshtarëve, triple kill nga Rigon. Fillimisht me ATTAX janë në afërsitë e kameras. E tash për edhe në eliminimin e fundit të Rigon. Pika e 7 për ekipën tonë, raundi I parë I fituar nga Guild Eagles. Edhe pse ishim në rrezik të madhe, po të dhe ju shikues të nderuar, atë stak prej 4 lojtarëve nga Alternate Attacks. They're gonna have 2 pairs of dual Berettas ready to swing, right? You flash the T's, you send the dualies out, they start spamming, they move. Ashma një lojë e qetë nga ekipa jon, një ndryshim I menjëhershëm. Shohim me vetëm një lojtar janë djemt është Seneri në afërsi të Amenit, 3 të tjerë të fokusuar për në mid dhe Rigoni si gjithmonë në hold për P-main. Afrohen me 5 lojtar të Alternate Attacks, nuk kanë ndonjë flash. Vetëm një push I shpejt nga ana e tyre. Seneri dëgjon këtë aksion, por ishte shumë vonë. Seneri vazhdoi me Gencin, tenton Jax në rrezik të madh. Tashmë ndodhet Genci, vjen tima e Flatros. E shohim Flatro, a ka ndonjë eliminim tjetër nga Synopsi Rigon. Rigon Flatro Synopsi. Ka mbetur vetëm kundërshtari Perks. No Fangle, po Janë edhe pika 8 me George Guild Eagles. Mori kthehemi dalgadal. Ti pik në avantazh. Është ekipa jon. E tashmë edhe mundësia për full buy nga Alternate Attacks. Ishte një damage I madh në 2 lojtarë minus ekipa jon tek Genci dhe Seneri. Në momentin se kur arriti ta afrohej tek lojtari tjetër Seneri, në atë moment e pa me dhe pushin e shpejt të Alternate Attacks. Avzek, vetëm një jump por info, kundërshtari Rigon, këtë drejtim të konektorit. Rigon, prapa ti Sener dhe GX. Një jiggle ping nga Azek. Loja shpejt e Rigon, hapot loja. Eliminot Seneri nga Speedy, por shëndetet 2 lojtar të Alternate Attacks. Rigon futet në default, kemi këto Fangle nga Penix. E flatroj sakt për te smokut. Rigon I vëmendshëm për pozitën e Penix. E super Rigon. Triple kill nga Rigoni prej pistol round tashmë në këtë round ndaj kundërshtarëve I shpejt Rigon. Pika e 9 gjema një super loj.
Katër kundër një në një mënyrë shumë të shpejt. Vetëm një subscriber Guild jemi Eagles. larg 400 mos harroni me bë Kuptohet tash për subscribe për më vendolja e shumë kundërshtarit streama Perks, të loja ndryshme ti për në me mid. pas edhe video. Është dhënë bëj vetëm hold. Gjermani Perks. I kthehet për në offside. Ky reagim nga Jax e Sinopsi. Mjafton ky smong do të bllokohet pak a shumë Perks. Kjo kuptohet nga Sinopsi. Kuptohet ky play për kundërshtarin Perks nga Sinqja. Pika 9. Super Rigon. Arriti ta gjej timingin e dur aty. Tek pozita e Kevit. Deri në fund 9 tjekje për kundërshtarin. Ja edhe njëherë momenti. Fillimisht ishte Avzek në full blind mendim të Sinopsit të double flashes, pastaj trade për Senerin në pozitën e jail dhe në fund pozita e Panics. Ishte shumë e lehtë për Rigonin me atë pamje prej one way në afërsi tek pozita default. Tjetër round tashmë nga Guild Eagles kemi 3 lojtarë në drejtim për në B-main, i vetëm në mid vazhdon të jetë Flatro, kurse Sinopsi me vetëm një fake në afërsi të A-mainit. Tërheqje prapa e kundërshtarit Perks. Dëgjohet ky dink në kokën e Rigon. Është me vetëm një USB ekipa kundërshtare. Është shumë bukur Flatro arrin eliminimin e lojtarit Friz. Tashmë ka mbetur 3 lojtarë në both side nga Alternate Attacks, afro Jax. Nuk ka ndonjë info Genci. Shumë C4 në minimap të Rigonit. Në low HP ndodhet Rigon. Po afrohet për në A-main, ku dal nga dal futet edhe Sinopsi në atë drejtim. Do e shohim. Full info për kundërshtarin Perks. Anën tjetër Flatro me këtë play tek pozita e Temple. Dëgjon ekipin kundërshtar duke vrapuar në drejtim të T-spawnit. Albeto në top meto në afërsitë të B-mainit tashmë rikthehen prapa Alternate Attacks. Shohim Jax në pozitën e dorë, një miss shot nga Genci. Kundërshtari Avzek shumë afër Flatros. Nuk arrin të ketë info Flatro këtu për Avzek, eliminohet Flatro. Shojmë Genci, super shot i Genci. Si e prapa tashmë ky përmirësim i Senerit. Ka mbetur vetëm Avzek. Po vjen edhe pika 10 gema për ekipin tonë. Super rikthimi i ekipës. Eliminohet edhe Avzek, Guild Eagles pika 10 për ekipën tonë. We found ourselves in a pretty similar situation than the one that we had on Overpass, right? We had, I think it was Nuk ka lojë agresive në mapën, alo bis nga Alternate Attacks, vetë se lojtarit Azek tek pozita e tij në cave. E tashmë me atë aksion të Rigonit, do shohim edhe frikën e madhe në këto raundet e fundit, por ende s'ka përfunduar. Jo map. Jemi 3 runde përsëri lojë agresive në cave. Fitores djema po mundet më ndodh çështë tash dhe marrë mundet më ndodh çdo sen, kështu që Panics tek pozita e Ninjas. Herët është halo me full, por shpresojmë për një fitore. Lojtarët pozitës së cave-it. Shohim Sinopsi përgatitur për një flash tashmë. E shohim Seneri. Kërkon aty killin për kundërshtarin Perks. Ishte shumë afër Seneri. Nice bit of utility thrown back just to kind of keep them at bay, because it was definitely an opportunity for Guild Eagles to get a whole lot closer, and that's definitely not what Perks wants. Sener ky call prej Sinopsit ka pesë me pesë, halo. Sinopsit do të tentojmë për A-split që ku të ndërruar e shohim me 3 lojtarë, ku po vazhdojmë në drejtim të midit. Ekipa jon në B-main është ende në hold Rigon, vetëm një fake, një smoke i lëshuar nga Rigon në pozitën e CT-s. Përqendrohen paksa lojtarët Alternate Attacks, apo jo? Kuptohet kjo nga ana e tyre. Shohim lojtarin Avzek, i cili ka arritur afro të Temple. Vjen me këtë call edhe lojtari Frizi, por shëntetën dyshja Perks dhe Friz. Sener e Sinops në hapje për asajt. Avzek bllokohet në hapje. Senerit e Sinopsit, që veç bën në hapjen e asajt. Besja jon këtu në Anubis. Duhet plant edhe bomba, tash po në tentim për full save janë. 3 lojtar Panics, Avzek dhe Speedy. Yeah, absolutely. I mean, you're trying to take these rifles away. That would pretty much secure at least 12 rounds. Në Temple Panics, shumë afër ti edhe Flatro, eliminot Flatro. Goes at getting this one on to an kemi këtë info të sigurt për Rigon. Nuk lejon as edhe një step më tepër. Tash kundërstari Panics nga Rigon. Po vjen edhe pika 11 këtu Speedy dhe Avzek.
It's getting a little bit expensive for the T's here. They won't care. Daar in denna fond gaat save. Eliminator dhe sinopsi. Etër GX është gjallë me keq na do të neve është nice try. raundi Munduan pika, denna kështu fond që në hand. jemi vetëm 2 pikë Mos larg lejojnë fitores, save për mapën e dytë. kundërshtarët. Kjo vetë se kuptohet. And I actually am a big fan of this tactical timeout right now for the Give the Eagles. They Ishim know that this is their chance to afër close edhe out the fitores. game. Money's not great on alternate attacks. They need to shojmë make a pretty edhe important ekonomin, decision on how they want to approach this round, and it's 3 probably going to be a full pikë 6 investment, and you know there's going to be no K way you dollar win this round. tek You Frizi probably Panics take the third for dhe sure. lojtari Porks. And at this E point, ky looking at the tactical timeout performances from some of those është ato players, ndryshoj looking at the pak a fact shumë that lojën even ton. team-wise, they've actually started looking a lot more solid, right? I think we spent so much time talking about the individual prowess on the Give the Eagles. Si e fundit për alternate attacks të mbetën gjallë në mapën Anubis. Nicely put together, I feel like. Nëse arrim Making a lot ta of fitojmë sense. këtë round. They haven't lost a round either. Flatro vetë se goni besoj e do të mid përfundoj top po gjithçka. që Genci. Yeah, and it's Jëm not po only 10 on the me back 6. of the Se nuk ball. keni E bëj lën Genci. loja. It's looked a lot better. 11-6. Okej. It's now or never Jemi në for the rregull atë. alternate attacks. After the overpass, we did feel like Flatro në pozitën e midit. Reagimi shpejt i Flatrës në drejtim të midit, po ashtu edhe nga ana e kundërshtarit Friz. Jema kushdo që e bërë subscribe hynë e giveaway-in njënin për juve është përblej dhe më thonë për ketë ata që e kanë po subscribe kur t'ja rrinë 500 subscribers. Kështu që nëse doni me morë pjesë në giveaway, në gaming, super gaming headset, me lojën e tij në drejtim të Kevit. Një B-split ky call nga Sinopsi. Një kontakt prej Sinopsi. Eliminot ATTAX. Super lojë sinqes. Vazhdo Sinopsi. Nuk ka kill tjetër. Jemi Rigonin portret GX në Temple. 4 kundër 2. Super lojë Sinopsit e pamat kontakt play nga kapiteni. Pika e 12 shumë shpejt shikues të nderuar. Apo me point për 500 ton. po vjen edhe pika 12, edhe jemi thjesht një Dashmo pikë larg në një fitores. hand tjetër. Qyshe ceka marrë gjema, ekipa- kushdo që me morë Një pjesë super lady giveaway, Senirit. Kushet aty. super headset gaming, kur t'ja rrim Kundërshtari 500 ka me Friz, 500 por subscribers ka me reagimi shpërbly njërin për juve, kështu Edhe që nga për me bashkëtari morë pjesë Porks kështë vetëm ndalen një subscribe do. lojtarët Mos tonë. harroni me bërë share dhe subscribe, Rigon. ftoni edhe shok me morë pjesë këtë giveaway, pse jo Rigon. mos me fitu njëri për juve. As edhe një mundësi Falas. për ekipën kundërshtare këtu Guild Eagles. Kur Vazhdo t'ja rrim Rigon deri në 500 fund. Atë kemi në subscribers eliminim. e shpallin fituesin. Rigon në Porks Sport. Kanë mbetur kundërshtari Friz edhe gjallë. Jemi një rond larg fitores. Përsëri në këtë los bonus. Do shfrytëzojnë edhe një mundësi tjetër tashmë alternate attacks dhe ai save i armës nga bashkëtari i tyre Friz. E pa me dhe eliminime prej 4 lojtarëve nga ekipës sonë. Yeah, it's also a Prej glass alternate cannon, so attacks. take that one, Që paksa ju ndihmoj. take that off with a Vazhdojnë pinch me of një salt, if full you bite will. tjetër. It's not Ekipën like the kundërshtare. investment still, Rigon. just Tjetër pozit tashmë Rigon. Rigon e Kërkon Rigon eliminimin nga e Porks. Parks. Dalit Rigon. fight. Once that Shpoton shield's kundërshtari going me lloj in his shtëpi. favor, he comes up short versus Perks. Sinopsi me një Esma tjetër ka play. restova. Under relentless Qëndron pressure në afërsi të towards midit a tashmë aggressive Sinops. CT side. Full pick drejt kundërshtarit Friz. Rishje prapa e Nice dy lojtarëve të fight asajtit. there. It's actually Në gonna hol play tashmë well është edhe forward. Panics në drejtim të Into the Kevit. back Eliminot line, Sinopsi but nga also has Azek. that cover. Panics needs to E connect on shohim these Panics shots. në Senerin. One might Flatro just në do trade. Flatro dhe 4 Genci. kundër 2. Situatë e vështirë. Ato të kemi info, por kundërshtarin Spiti. Kuptohet kjo nga Flatro. Një play shumë i mirë i Flatros, por bllokohet nga një nade dhe Molotov në half HP kemi Flatron. Shohim edhe këtë play të Gencit. Duhet ta gjej sa më herët eliminimin për kundërshtarin Azek GX. Afro prapa në cave. Kundërshtarët Porks eliminojnë Gencin. I vetëm Flatro. Kemi një kill nga ana e Problem Flatros. gjema, i Vazhdon vetëm në është 8 për Flatro. killin tjetër. Ua Flatro. Double kill. Ende është gjallë Flatro. 1 kundër 2. Spiti me një fake diffuse. E shohim një hedhje të granatës nga Flatro. Shumë afër por një tjetër kill. E ndoshta edhe për realizim të këtij klashi në një situatë prej 1-4 Juan Flatro. Nice try. Pika e 7. Një pikë jemi larg fitores mapën e dytë, kështu Apo që pika e parë tashmë në City Side. Nga kundërshtarët
Nuk duhet me lshu këtë mundësi djema. Guild Eagles, they'll buy back. And alternate attacks are just going to be happy. Ishte shumë mafar I gan për eliminim. All this time Të to kundërshtarit put a Perks. CT round on the board, although be it not that clean towards the end. Have it in a Vetëm një pik pastaj është mapa Trade Ancient që është Decider Map ose mapa që përfundon gjithçka. Është pallët këtu si përfundimtar. Lojtë të çuditshme këto, solo push, drejtë në fund. Në stairs, lojtari Speedy kërkonte Senerin, I cili ndodhet tashmë në underbridge, duke lëshuar dal nga dal në cave Seneri. Do të kemi një split për në bot tjetër me 3 lojtar në B-main apo 4. Tentim nga Seneri, setup me 2 lojtar këtu, ekipa kundërshtare. Rrezik I madh. Kemi kundërshtarin Penix, është vetëm në hall nga pozita e Temple. Nuk kanë arrit djem të bëjmë blok. Këtë vision të lojtarit Penix, kundër përgjigje nga ana e timin e Molotov të hedhur. Por është misaj Molotov, kjo I dimon Rigonit futet në sajt, por Speedy vjen me kundër përgjigje. Push I shpejt për të smokut të Rigon tjetër eliminim. 3 kundër 2, me vetëm 2 lojtarë janë Guild Eagles, Rigon dhe Synops. Shohim, Freeze me një tentim. Luftimi I ashpër. I vetëm Rigonin e lloj HP. Eliminata dhe Rigon. Kanë edhe pika 12 për ekipën kundër, falni, pika 8 për ekipën kundërshtare. Se pikën e 12 nuk I shohim na. Kuptohet ajo. Vetëm me kry në minus prej 2 par brinave lojtari Freeze, se për pak me dal edhe brinat për te I monitorit këtu live në komentim. Kjo është pra lojtari superior nga alternate attacks Freeze. A execute from the Guild Eagles here, or maybe a little fake towards mid, you know, fake air touch or rush mid, drop down into canals, something like that. Just something maybe sneaky, maybe a little bit clever. Speedy në super double kill këtu në flatrën edhe Gainsin. Amazing, but more often than not, alternate attacks are gonna get a little bit closer. Problem teknik. Technical pause. Ekipa jon. Është besoj këtë technical pause djem në favorin ton të ekipës tonë, Guild Eagles, pasi që vetë se mundet me komuniku trajneri me ta. Ato rande duke bërë hunt ekipa jon, mos lejohet as edhe një save. Thjesht neve na do të vetëm një rand me përfundu gjithçka në mapën e dytë, ekipës kundërshtari do 4 rande me rikthy gjithçka. Plotson. Kështu që në full buy, shpresojmë që me përfundu sa më shpejt. Në favor të ekipës tonë në mapën e dytë. Është e domosdoshme. Mos lejohet as edhe një save. On CT side, on B, we spoke about it a couple times. It felt like every Ekipën single time kundërshtare they would attack, Guild it felt like he Eagles would be të pafat në ato duele. And now we saw the same for Speedy, right? That could have easily been game over for alternate attacks if it wasn't for Speedy's double kill and staying alive for a little bit longer to keep them occupied there. It's nice to see the captains leading by example, but with that being said, it was a short technical timeout, so we're back to the swing of things. Half by coming up. E pa pra, më herët atë save të ekipës kundërshtare, vetëm 2 lojtarëve Guild Eagles nuk arriti me impost deri në fund. Pra me rikthye me pe Këtu erdhi edhe mundësia. Ka përfunduar me savein e pistolet round. Në mundësinë e tyre të fundit me full buy. E në atë round prej pikës së 6 tashmë janë në pikën e 8 ekipa kundërshtare gjermane. Reagim tjetër, një ndryshim I vogël, 4 lojtarë në cave dhe vetëm Synopsi në B-main. Futën në pasaj tashmë Guild Eagles. Dalet aty Senere Flatro, kemi full info dhe për Avzek, për shëndetet Avzek. Situatë barabar 3-3. Rrezik I madh për Rigon, nuk arrin ta gjej pozitën e duhur për plant të bombës Rigoni GX. Një tentim nga ana e Gencit. Kemi full info tashmë për pozitën e Gencit. Synopsi kërkon kundërshtarin në mid side, por nuk ka asnjë lojtar në atë pozitë. And they just have absolutely nowhere to go. TXX mollied, forced a little bit wide. Eliminat. Shkon edhe pika e 9 për ekipën kundërshtare, alternate attacks. Shumë afër për pikën e fitores. Kurse ne jemi vetëm një pikë larg fitores, Dysha e B-side-it.
Speedy dhe ATTAX nuk ja dolem deri në fund. Vazhdojmë me raundin tjetër. Një Galil Texaneri 4 EK-a. Nuk kemi ndonjë AVP play nga GX. Do shohim ku do të provot. Jo loj. Cilën pozit. Nga sinopsi. Është me ndonjë fake. They've slowed it down a notch, and alternative attacks have been able to get away with a couple rounds. They want to put an end to it here before even they have believed that they can actually force OT here, because that would be quite painful, especially with the comfortable lead that you had at one point. Shohim Penix, ndryshimi pozitës. Shumë afër ti bashkëlojtari Perks. Një lojë të qetë këtu është filluar prej të dy ekipeve. Jemi me lojë shumë të qetë. Afërsi të midit një smoke. Por pozitën e Temple nga Sinopsi super smoke. Vazhdojmë me loj direkt për në asajt Perks ka rrit të dalë jashta Amenit. Kërkon një eliminim të Senerit kundërtari Perks. Arrin të gjej pozitën e ti në anën e majt. Ashtë dalet të ekipa jo në pozitën e kameras. Penix në double kill. Vazhdon Seneri në Penix. 4 kundër 2 por. E pom që Seneri nuk ka fare info për kundërshtarin Perks. Seneri eliminot Speedy por. Vazhdon Perks në trade për Seneri. Rikon i vetëm një kundër 2. Plant bombës. Nga prapa në heaven vazhdon kundërshtari ATTAX prej pozitës së bës dhe Perks në Amen. Rigon, shumë bukur kjo po lej. Nuk do të vazhdoj për në kamera, eliminon lojtarin ATTAX Rigon. Një me një, Rigon, 13 me 9. Rikthemi në mapën Anubis. Një me një, kjo rezultat do të shihemi shiku sundruar në mapën e tret në Ancient. Tash i vesë jemi në mapën e tret. Super rikthim. Dhe kjo letëzimi lojës edhe nga Sinopsi mos harrojmë. Sepse ishte pikërisht edhe mapa Anubis në erën e fundit. Ajo përballja e drejtë. Decider map që ka me vendosur gjithçka. Përveç mapës Overpass. Për pak minuta ka me vendosur aty gjithçka. Po ashtu mos harrojmë. Erik Thame me parazim këtë best of trash dhe ende besin shpresat gjallë, vazhdoj rruga jonë në CCT Online Finals tashmë në Lord Bracket Guild Eagles. Pas një pauzë shkurt si gjithmonë do të shihemi me mapën e tret Ancient. Gjema, rikthehemi pas pak. Mos harroni me bën subscribe. Shkojmë për 410 subscribers, po ashtu jemi rrugës për 500. Kështu që na rikthehemi pas pak dhe qëndroni me ne. Pas pak minuta rikthehemi. Faleminderit shumë. Close it out, right? Because up until 12-6, it was looking fairly comfortable, but then as soon as they start struggling, Regon just goes absolutely ham. 1 versus 2, clutches it up with the 3K and around 26 kills in the end of the map to put an end to it and give the Guild Eagles somewhat of a fighting chance going into an Ancient. Now, both teams need to refresh, forget about what's been so far, because all that matters from now on is just that one map left. It is first to 13, best of 1, winner keeps on fighting through the lower bracket, loser is out of the tournament. We'll see you after the break.
U riktheva prap djema. Gjëherë të paja ku je besiet që e be bro qështë ka mund ty. Si je ti? Djema pra jemi në mapën vendimtare, në mapën Ancient që veç se ka me vendos gjithçka kjo map fitusin. Ku mapën e parë në overpass e ka fitu ekipa Alternate ATTAX, ekipa Gjermane, mapën e dytë e ka fitu ekipa jon, djem ton Guild Eagles. Kështu që shpresoj me përfundu edhe në këtë map në favorin ton. Nuk e di vetë sa kena rrit. Halo me I bo 410 subscribers. 409 jemi, halo, kështu që për këtë e njerë mos harroni me bo subscribe djema. Jemi offer, pak minuta në ndojnë prej mapës straight, mapës vendimtare Ancient. Geti, përshëndetje bro. Vetë sa erdha prej shkolle. Që shkalove bro, kalove mirë. Fix e kënë zonë edhe mapën e tretë të ekipës tonë, që është mapa Ancient, ku shpresoj me përfundu gjithçka favorin ton. Që shkalove ti Giti, që shkalove bro? Bajni like, bajni sub djeva, shkojmë, jemi rrugës për 500 subscribers. Mirë, mirë, që shtë kamën ty. Bajni like, bajni sub. Falni djeva. Se lëshova në telefon. Ka bona like, falenderit Geti. Geti, a kemi më bo mod bëj që shkëm thonë edhe ma erët, bruda jem, në rritët audiencë halla pak, atër kër të kemi pak ma shumë njerëz në chat, atër të bëj mod pa problem. Vetë se jemi offer fillimit mapës tretë. Started running the show and managed to close it out in the end, although they did, you know, stumble for a while. I believe it was 12-6 and the game finished 13-9, so, you know, it did take them a little while to close it out. Now we move over onto an Ancient. I just want your quick thoughts before we do jump into this map. Quick thoughts on this one. I feel like individually, in terms of momentum, Bad News Eagles, or the Good Eagles now, sorry for that. Good Eagles didn't look all that bad on map number 2. Map 1 as well, we had some individual outbursts. I feel like, though, going into Ancient is going to be a lot more competitive. But I am hopeful, and if I had to actually give a prediction, I say that I feel like the Good Eagles will have this one in the bag. Oh, it's a bold prediction. It's a bold prediction. They did look solid on Ancient, you know, against Big.
13-9, of course, they'd get beaten, but you know, to hold your own against a team like Big on a map like Ancient is problemi është më a pas solid më aktiv në performance. chat. But we talk about Kemi the njerëz më aktiv në confidence. chat, atëherë Obviously, është Guild Eagles are pse gonna have jo. a little bit of it. Atëherë të bëjmë mod Alternate Attacks have beaten them on this ty map before. edhe So maybe they njonin have prej to juve. figure it out just a little bit E more bëjmë on mod Ancient than we did see on Anubis. ato që kanë nejt, ata dy që kanë nejt mas aktiv, që kanë pas aktivitetin mas shumë të këtu në kanal. Sot është i 4 po besoj 3-4 ditë të ardhshme bëj njonin për juve mod. Maksimum 3 ditë, 4, maksimum 3-4 ditë të ardhshme bëj njonin për juve moderator. Po besoj që edhe ritmi dhe atër edhe pak kështu që rëni aktiv se njonin GTI njën ndërta pa një tjetër. Do një me nejt aktiv edhe e bëj moderator. I feel like there's literally, well, there is a lot of things that could go wrong, but if all those things are in check, I really am hopeful for the Guild Eagles. In the meantime, though, we should not forget Alternate Attacks is a pretty solid team, right? In terms of protocols, in terms of the game plan, in terms of the basics, they're always gonna come into this one really well prepared. So I feel like if the Guild Eagles want to win it, which I think they will, but if they want to win it individually at least, they need to be on point. They need to grab that momentum from the get-go and not really let Alternate Attacks to make this one a competitive game. Yeah, I think so. You know, just the reason that I asked that, to be honest, though, is that you know it was so dominant the last time these two met on Ancient. It was a 13-5, but you're probably right. You know, on that day, prej 19-3 të bo live. Pejnë me Performance from the Guild Eagles. So yeah, Gjart, përshëndetje man, ç'është kam. Kanë zonë paka shumë pa përgatit. Nuk e kam di që e ka luajnë kaq herët Guild Eagles. Apo luajnë Fortnite ma vonë. Problem nuk e di saksisht në sa po tash jo nuk e di, normal hi ma vonë. Gjithçysh hi ma vonë stream. Tash nuk e di me cëllën loj po hi. You know, that just changes the dynamic completely, especially if he can get on top of GXX early on in the game, make, you know, Guild Eagles që përket juve që tani më po të lujt o stream ndryshme që nuk e keni bën subscribe, bëjeni subscribe. Streamat ditë për ditë prej Martinit keni, çdo ditë prej Martinit ka stream. You know, if there even is a slight advantage to go to the Guild Eagles at all. 410 subscribers, faleminderit shumë djema. He had that big performance on map number 1 and we never know what could have been if it wasn't for him going 25-10, right? Unë deri në tram Fortnite. Gjart, unë do na me bën edhe këtë mapën e tretë derisa të përfundon gjithçka, atëherë do na me dal. Pastaj ma vu nuk e din sa ora saksisht munde me hi prap online. Faleminderit shumë djema për subscribe. Faleminderit shumë për supportin. Big respect for juve. Respektet mëdhaja. Something similar from any of the Alternate Attacks players, because if you have Regon firing on high cylinders, if you have Scenarians, jemi rrugës që thashtë të majerët, 500 subscribers, ftoni shuk djema, bëjni share streamin, katë muni, shkojmë të arrim sa ma shpejt, 500 subscribers, që synimin e kam mrejna këti muj me jarrit. 12-14 kem shu deri sa erdha me të qyri në gut. Ta o zemrën geti. Especially if Guild Eagles pick up the slack, so to speak, once again. Another, I guess, po shpresoj që vetë që me fillu sa ma shpejt edhe mapa e tretë që është Ancient. There is a bit of an awkward predicament with GXX. On the CT sides, and this is not T side, because T side all opers are a lot more supportive, right? This is something we know for a fact. It's been like that for such a long time. I want to be specific with the number. CT side, he is so far in this event the forward, well, leveled up for forward 5th with Synopsy, player on the team that has attempted the most entries on his team only. So he's gone for only 13.5% of the opening kills on CT side, which for an oper is extremely low. And I kind of want to see him take a little bit more initiative.
Yeah, I think so. I think maybe it's that a confidence thing. You don't know. Maybe if that's just the way that they want to set up now. I don't know. Like we speak so much about the Operas transitioning over into CS2 and you know, just struggling and having issues. And to be honest, when Guild Eagles started having these issues and these problems was, you know, when we did transition over into the new game. So maybe that's, you know, a little bit of a factor, because GXX usually going for those opening kills. You know, if your Opera is able to take down one person and get away for free, you're in a 5v4 and it just makes the job a whole lot easier. But, I mean, I would like to see him go for some more peaks. We'll have to see. We are jumping into map 3. It's Ancient. It's the decider. You don't want to miss it. Qaloj është kjo CSGO. Vazhdojmë me mapën e tretë në Ancient, e pam parasitjen superiore të Po menon çfarë lojë është kjo CSGO apo Gjohert? Nga ekipa jon po ashtu dhe loja Ke fjalën për këtë lojë apo kollat e tij Pse jemi në knife round kundërshtarëve. Sinopsi vetëm Ka rrit edhe me play në split, po ashtu edhe me ato është ekipa kundërshtare Alternate ATTAX që ka fitu knife round. Arritëm me gjet fitore, tash më shohim një humbje. Po besoj prap jemi prap në T-side. Do të vazhdojmë në T-side. Nështë edhe më mirë për ekipën tonë. Këto në Ancient. Po besoj edhe që është më mirë në T-side këto në Ancient. Gjema për ekipën tonë. Molotov double flashes dhe po ashtu një smoke tjetër tek Sinopsi. 5 Glocka të gatshëm për ekipën tonë. Për këtë lojë, CSGO është janë 4 lojtarë në B-side nga ekipa kundërshtarë, 3 prej tyre tashmë po lëshohen në drejtim të Bananas nga pozita e Kemit. Është dhënë aksione, kemi kundërshtarin Penix kërkon eliminimin e flatrës. Flatrë eliminot prej Avsek. Një one tap i lojtarit Avsek, se s'ka kuptohet, tashmë në tentim për retake janë Alternate ATTAX eliminot Sinopsi nga Penix. Dhe GXX janë ende në lojë. Të jetë agresiv, lojtarët Gjerman në pistol round. Tashmë kjo edhe këtu në Ancient, edhe në 2 mapat e kaluar. E pam të njëjtin play nga Alternate ATTAX, kuptohet vendodhja e Senerit, ishte kjo molotov save për sekundat e fundit. Pika parë për ekipën kundërshtare Alternate ATTAX, ekipa gjermane. Ku po vazhdojnë me Alternate ATTAX, diffuse bombën vetë se kanë arrit, shkon edhe pika parë. 1-0 ekipa kundërshtare. Kanë bë mirë. Po mirë kanë bë. Mu m'pëlqen për vetë si S2-shi. Të paktën kemi një plant të bombës. Presim do një full buy nga Guild Eagles, apo do të vazhdojmë vetëm në hold buy, jemi të gatshëm në raundin e tretë. Synopsi instantly just going to buy up an AK and drop it on over, so they are going to give a rifle. Po ndodh. Faleminderit jema për një AK Hero prej Rigon full buy. Nga Synopsi një flash me vete e lojë rrezikshme nga kundërshtari Porks. Ndalet më në fund Porks nga Jax. Super one tap i Gencet, 3 lojtarë në B-side nga Alternate ATTAX dhe lëshohet po ashtu komplet. Edhe A-side nga kundërshtari Penix. Regon's AK-47 is a massive unknown right now. And as far as you know, you've dropped that M4 in front of the A-bomb side. So if you go for a peek here and miraculously the AK... Vazhdoj me loja agresive edhe në anën tjetër, tashmë në B-main nga Alternate ATTAX. Lojtari Alzek në pozitën e parë të futet drejt e në double doors. Vazhdon Alzek. Një timing të për Senerin. Vazhdojnë lëvizjen aty. Lojtari Friz me një call për bashkëtarën e tij Alzek, full blind Alzek. Nuk kemi info për anën e djathtë tek kundërshtari. Një damage i madh që shkaktohet nga Alzek. Shohim me Rigon. Rishje prapa tashmë edhe nga ekipa jonë në drejtim për në offside. Penix shpoton këto Rigon. Një timing shumë i mirë për Rigonin. E shohim lëvizjen e tij. Drejtohet për në temple, dëgjohet
Edhe kundërshtari Speedi nga Rigon, eliminohet Speedi. Presim një eliminim për lojtarin Penix. Penix përshëndetet nga flatro, 3-2. 20 sekonda për Guild Eagles. Friz në anën e Donat. Ku arri me bada plantën e bombës Friz në... Jump për pozitën e pustit flatro. Eliminot Genci për kemi këtë trejta. Rigon. Double kill nga Rigon. Një eliminim i flatros. Ka mbetur vetëm Azek. Vjen nga prapa në temple, tashma eliminot Rigon. E flatro aty, me një eliminim të shpejt në kokën e qelit ton të dashur Azek. Vizlot aty, edhe pika par, një menit, si shka para bord. Azek jon i dashur nga Juanita. Një timing definitivisht të jetë i mirë në momentin e dur. Ajo lëvizje e Rigon prej pozitës Red Room drejt e në City. Arriti eliminimin e kundërshtarit Speedi, pastaj edhe presioni i madh i lojtarit tjetër Penix. Shot një Molotov në mini pit të midit, pozita e Donat. Një lojtar në Donat pra nga Alternate ATTAX. Një loj agresive përsëri por në A-main nga kundërshtari Porks. 3 lojtar të tjerë në B-side nga Alternate ATTAX. Lëvizje shpejt për në moment nga 2 lojtar të ekipës son. Ishte flatra i cili arriti të kaloj në Heaven. Se kanë infën e afsek. Janë edhe ky reagim nga Azek përsëri, rrezik e matu për sënerin apo jo. Kemi 3 lojtar në B-main, vazhdon Azek, eliminot, Rigon, i sakt, vazhdon Rigon, edhe një kill tjetër. Kërkohet eliminimi i lojtarit Speedi, Rigon! Triple kill nga Rigoni, o pëtloja për në B-side. Ishte vetëm një eliminim nga Alternate ATTAX në Gencin, super Rigon. Kanë edhe një tjetër kill, por e shojmë në minimap. Tërheqje totale atje. Në pozitën e A-side dhe në City janë dyshja Porks dhe Friz. Super Rigon. Besë janë me një save këto ekipa. Ekipa kundërshtare. Gënej, shpresojmë për një fitore për djem tonë. Të përgatitur në A-main ekipa vjen edhe pika e dytë për ekipën tonë për Guild Eagles. Shojmë në mid, tërheqje edhe nga Guild Eagles, super round tjetër nga ekipa jon. Ishte një full buy në synim ta fitonin Rigoni fort. Me njëre roundin e tret ekipa kundërshtare. Shojmë edhe njëre këtë round moment. Double kill, triple kill. E ka hobby e ka këtë gjo. Tjenë vetëm në Eco. Shkojmë gjema, jemi rrugës për 500 subscribers. Mos harroni me bo subscribe. Po ashtu për me hynë edhe në giveaway, keq atër me bo shtjesh vetëm një subscribe. Kur t'i arri 500 subscribers, kena me shpall njënë për juve fitus. Tre lojtarë të mbledhur në B-side nga Alternate ATTAX, një pik i shpejt nga Rigon. Bëj një share streamin, ftoni shok me marrë pjesë, pse mos me fitu njëni për juve. Në pozitën e Kevit. Come away with something in this round, especially if the opening duels go in their favor, but shojmë flatën një fokusuar për hold do një pushit të shpejt në pozitën e B-main. Mbetur vetëm Porks dhe Speedi në B-side. 5-5, situata njëjtë, alo? Edhe bombën tek Seniri. Rigon arrin futet në cave, në anën tjetër vetëm GX është në solo play, në afërsi të A-mainit. Vazhdon ky kontakt i Sinopsit. Ka info për kundërshtarët në Red Room, lidhen ekipa kundërshtare tashmë në drejtim të Sinopsit. Ka një dink në kokën e tij, rrezik i madh. Double kill nga Alternate ATTAX në Rigon e Sinops. Lëvizje shpejt edhe nga kundërshtari Speedi, është në pozitën e tempo. Seniri vazhdon me plantin e bombës. Do t'jeti i vëmendshëm Seniri, vazhdon në hold për lojtarin Speedi, 4 lojtarë në Donat, ndëgjon shumë shpejt, GX reagon, GX, double kill nga ana e Gencit, vazhdon Genci, triple kill, quad kill, Super Genci, super Genci djema, quad kill brej, super Genci, Guild Eagles, edhe me një tjetër round të fituar,
Ishim në rrezik të madh, shikues të nderuar. Me eliminimin e Sinopsit e po ashtu edhe tek Rigon pozita e tij në Heaven ku tentoi për ndihmë ndaj Sinqes. Super Genci. Një pozitë mjaft të mirë këtu në City. Probably no way they win this round. You know, Quad let's kill. look towards the other buyer end. Then all of a sudden Easy they get 2 kills. nga Just one GX. answer. Vazhdoj me raundi i 5. Full buy tashmë, alternate attacks. They have 2 rifles. Then it Loj gets scary. agresive në ka cave arrit prej ende dy me marrë lojtarëve. vivine vet. E vjen supporti për flash në banana nga Penix. Eliminohet ekipa jonë Rigon e Sinops aty. Në kundër përgjigje sjellën situatën në barazim 2 kundër 2. Speedy në hold për Sinopsin eliminohet me ndihmë të Penix. Tashmë i vetëm Rigon kupton vendodhjen e kundërshtarëve. Has to come up good. Ka 2 lojtarë gjallë Rigon. Open. Away. Penix from në tentim për ndonjë ATTAX. wallbang, They nuk can't arrin do ta anything gjej about it to atë stop tag them. në Rigonin. Do e shohim Rigon 1 kundër 2. Shpresojmë për një eliminim klash perimetrar prej nga Rigonit. Players. Pozita e tij në long, në një off angle, vazhdon të jetë Rigon. Instead, he will just be Eliminohet apo jo Penix. Miss shot nga Rigoni, nice try. An alternate attack Gjithçka e planifikuar për kontroll të menjashme në pozitën e bananas. Me double push të lojtarit Abzek. E ai flash i sniperistit Penix i ndihmoi. Janë edhe pika 2 gjema për ekipën Alternate ATTAX. Ekipën kundërshtare. Rigon dhe Sinopsi. Double kill të shpejt Sinqa. I pa fat në aksionin e fundit e pa ndihmën e Penix në mënyrë shumë të shpejt. Prej kevit nuk lejoj që kapiteni jonë të vazhdoj me një tjetër eliminim e pastaj të ishte edhe më e lehtë për Rigonin në një situatë 1 kundër 1. Ka përshoj se luja njëjtë për ekipës kundërshtare. Azek në double kill, kërkon edhe killin tjetër. Është Don Genci. GX eliminohet nga Abzek. Middle, Ozzik still comes away with 3 and backs away safely as well. He's still alive. He's just such a nuisance right now. And we spoke about how impactful Ozzik is as a rifler. We're seeing it come into edhe në këtë fruition. round nga ekipa 4-2 situata për ekipën kundërshtare gjë. Lojë të ngjashme nga kundërshtari jon Azek. He's made a step, he's been heard. Scenario tries to swing out, but it's just a bait for Ozzik to get into position. Barazot gjithçka 3-3 rezultati. Casualty there. Alternate Barazot attacks gjithçka në on the 3-3. guns. Ted, they look dominant. I'm not sure if that was intentional for, I think it was Freeze, yep. For Freeze to make that step so Ozzy can push through the smoke there and catch a timing. Po bro, sa zgjat kjo loj. It was actually even more impressive. Gjoherë të shifar atë rezultatin alt. Vazhdojnë me vetëm lojë Janë agresive. 3-3, tash është 3-2 për arsye që është e bari play. E pastaj në T-side On the fly, they make a little adjustment. me Kushdo lojë që tjetër. bot 13. He's like, oh, my teammates made a step. They Edhe tactical timeout i Kushdo që i fiton 13 raunde, ekipën tonë. përfundon loja. Përfundon gjithçka, domethënë është mapa 3 që aty në mopën e parë fitu në Alternate ATTAX, mopën e dytë e fitoi ekipa jon Guild Eagles. Nga T-spawn. Tash i mapa drejt është decider map që përfundon gjithçka, kështu që shpresojmë për një fitore të jam veton. Për këtë edhe njerë jema më saroni me bos subscribe për këtë ata që do me morë pjesë në giveaway, po ashtu jemi edhe rrugës për 500 subscribers, ftoni shok, pse mos me fitu edhe njëri prej juve këtë giveaway, këtë që do me bo është thjesht vetëm një subscribe, kështu që mos harroni me bos subscribe AK apo jo vazhdon vetëm tek 9 Rigon. Mbetet AK Hero nga ana e Flatros. And so far that's what we've seen from Alzik. He's been great. You need to find a way to stop him. Lëvizje shpejt në afërsi të Woodit. This round, they just don't Flatro. go for it. They don't even play. Do të kërkoj hapjen e lojës They play për from në Heaven, far apo back. ndoshta edhe në Cave GX, tjetër one tap. I heard it. Sigurisht edhe në raundin e dytë Super Genci. But it's GXX again with Pes kundër 4. such Një an opener ndihmë e fight. madhe këtu And now Ozzik wants to get a little bit closer. për eliminimin e lojtarit në B-side ishte me një boost Genci. Vazhdon GX dhe Seneri këtu eliminohet edhe Porks nga Genci. 4-3 Tjetër one tap nga situata GX. Futën por në A-side ekipa jon. Rigon me reagim të shpejt në tempo. Tërheqje prapa e Penix. Janë ndihma e bashkëtarëve Freeze dhe Azek. For the Eagles is they are out on this A side. Një damage I vogël tek Flatro dhe Bomb's gonna go down. Nothing that the CDs Genci. can do about it.
Arrit plejnë i bombës nga Rigon, tashmë ndalet Rigon prej kundërshtarit Freeze. 3 kundër 2 në avantazh alternate attacks në këtë aksion. Shojmë flatrën, një pik i shpejt në City, eliminohet Freeze. Një tentim nga ana e Gencit ishte në pozitën e boost, tashmë vetëm në pritje do t'jetë lojtari Azek, Penix në pozitën e City, skuptohet kjo nga Flatro, Flatro, një tentim nga ana e tij, Flatro, 1-1, Flatro, Flatro, një demis tek Azek, por fitohet koha nga Flatro! Flatro jo ndjema, super Flatro! Po vjen edhe pika 5, faktikisht pika 4 më falni. Një me trektua Flatro, por pikën e 4 një aksion edhe nga GX me ato one taps. Super Genci arrit eliminimin e parë më falni në lëng e pastaj edhe në pozitën e Donat në fund përmbylli gjithçka. Kush tjetër pos Juan Flatro. Juan Nita jon. Vazhdojmë me raundin e 8. Për lojën të bëj ekipa jon po më kënaqen vesh tu I këshyr. Një ekonomi e dobët në full buy janë ekipa ndërtare alternate ATTAX. Por kam vetëm një famas një M4 dhe një MP9 tek Penix, Azek dhe Freeze. Do e shohim Senerit shumë më afër kundërshtarit. Kemi një dink në kokën e Senerit. Super sinopsi për të smokut. I cili del ndim sinopsi Senerit. Në eliminime e kundërshtarit Freeze. Speedy eliminon Senerin. 4 me 3 rezultata për ekipën Alternate ATTAX për ekipën kundërshtare. Vazhdon Rigon, reagimi shpejt I Rigonit. A kemi eliminim në Penix? Jo, ndalet Rigon. I vetëm është GXX me një AVP. Por sëri problemi kryesor në pozitën e Kevit. E njëjta lojë e ngjashme nga kundërshtarët Alternate ATTAX. Këse nuk e ka info në Azek. Një tentim në fund nga ana e Barazon GX. diçka 4 me 4 rezultati. Vazhdoj për pikën e 5 të ekipa jon. Barazon për sëri gjithçka Alternate ATTAX. Edhe pse ishte full smoke. Pozicioni I Kevit. Kundërshtari jon Speedy vazhdon derën në fund me atë push si një retard I vërtet. Kemi dy lojtarë në mid, as një lojtar në as side nga kundërshtarët Prapë është ATTAX, një lojë tjetër full buy nga ekipa jon. 6 me rundën e kaluar. Double AK dhe një galim të Gencit. Shohim Speedy nuk ndalet, Azek dhe Speedy përsëri lojë agresive. Arrin gjejnë pozita të rrezikshme për ekipën tonë dyshja. Geti nuk po të kuptoj vëdem. 410 subscribers, faleminderit shumë. Sa kimë night. Stream come night. Ta shofim. Po besoj nuk e di. Na shtje vazhdoj streamin alo, po njerë ta kryjnë lojën djemë të Vazhdon me full pick Senerit të tim nga Roni Flatros. përshëndetje. Kemi të paktën një trade, por është Azek ku vazhdon të bëj end hold nga pozita e Kevit. A do të kuptohet kjo nga Flatro. Bravo shlyeni. E shohim Azek një jiggle pick. Nëse është këptu 40 sekonda për ekipën tonë. Të rishje prapa Azek. Ndima e lojtarit tjetër Freeze. Kemi një wall bang tashmë nga ekipa e Rigon. Apo raundi për të pasaj. Nga Rigon dhe ndima e Flatros me një wall bang. GX aty. 4 kundër 2. Tashmë ekipa jo në avantazh. Kemi një plant të bombës nga ana e Flatros. Përks në kërkim për eliminim. Eliminohet Flatro. Një tentim ishte edhe nga ana e Rigon, por ndodhet të lloj shtëpi Rigon. Situata në favor Arritët derën në fund, vazhdonte me full pick Rigon. Roni përshëndetje bro. GX Synops Rigon. Shkojmë për 500 subscribers djeva. Penix në tentim për retake. Me marr pjesë në giveaway. Keqa doni me bosh. Duel aty mes Sports dhe Synopsit. Kur t'ja arrim Zita Kevit, super Rigon. Lëvizje shpejt këtu. Vjen edhe pika. Polkin nga Rigon pika 5. Guild Eagles.
Pika e 5 super Rigon triple kill dhe Flatro fillimisht ishte në trade për Salirin tek kundërtari Speedy e pastaj edhe ai wallbang i ndihmoi Rigonit në momentin kur arriti të futej në entry për në B-side e ky double kill në fund tregon gjithçka. Dashma dhe 3 raunde kanë mbet për pjesën e poshtë kur të ndëruar. Do të vazhdojmë përsëri me full buy nga Alternate ATTAX. Loj me një inat të madh e kjo nuk ndalet nga Genci. Vazhdon me Mac template Flatro dhe Synops 5-2 në mënyrë shumë të shpejt. Shpresojmë që po vjen edhe pika 6. Phoenix luajti për në dhe ndihma e Perks nga pozita e Donat. Tërheqje për rapa e menjashme nga Sinqja. E shohim lojën e tij të bukur. Tashmë ka pozicionin me një super play këtë prej Sinqjes. Play të rrezikshëm këtu Synopsi. A do të arrit asgjë killin ndaj Phoenix Synopsi tentim. Nga ana e tij humbet dueli. Po vjen djemi edhe pika e 6 për Eagles për ekipën tonë. Në drejtim për në asajn nga Amen. Flatro nga prapa. Kërkohet eliminimi kundërtarit Perks. Arrihet kjo dhe poshtu tek Phoenix Rigon nga prapa. 6-4. Një super round për B-Explode. 2 runde jemi larg. Nga ekipa jon ishte në entry Genci. Me atë Mekten. Shpresojmë që me shumë të mirë arriti hapjen e favorit ton. Edhe me fitu këtë lojë djemtar. E po Alternate ATTAX të fokusuar përsëri në pozicionin e Kevit. E kjo ju kushtoi me humbje të duelit fillimisht nga bashkëtari i tyre Speedy. U mbeti në mes të sajtit pa asnjë backup. Vetë ekipa kundërtare është Live stack në mid, rashi shpejt. Synopsi ndëgjohet gjithçka nga Sinqja. Synopsi një timing mjaft i mirë. Synopsi djemani e Synopsi. Super ace. Super Synopsi. Po, Arrin të traumatizoj ekipën kundërtare. Është më në raundin e fundit këtu Guild Eagles. Na duhet edhe një pik. Na duhet gjema kjo pik pa tjetër. Sigur se edhe Alternate ATTAX me push për të smokave e do e shohim se kush do e fitoj pastaj këtë best of trash. Double smoke në mid, një smoke për në cave, bllokohet pozita e cave nga Synopsi. From me 3 lojtar në B-main ishte vetëm një fake nga Tysha Rigon dhe GX në afërsi të midit. Tashmë mblidhemi me 5 lojtar në afërsi të B-mainit e shihet frika e Alternate ATTAX. Nuk ka ndonjë push, nuk ka cave. Do vazhdojmë me rakin por në B-side përsëri. Në pillar vazhdon të jetë Azek Speedy, kanë Gets në pozitën e longut në full blind arrin ta killin. E ky pik i shpejt i kundërtarit Feriz krijon probleme. Apo jo, i pandalshëm Rigon. I pandalshëm përsëri Rigon. Pozita e shortit nga lojtari Phoenix kanë Gets në afërsi të smokit. Rigoni në super play. Martin po. E shohim Rigon. Afrot në long ka mbetur vetëm Phoenix. Një me një ky duel. Rigon ishte shumë më afër ta fitoj. Edhe një duel tjetër, GX aty në kill të shpejt, por nuk ka fare info nga prapa për lojtarin Perks. Eliminohet Genci, nice try, pika 5 Alternate ATTAX, do të vazhdojmë me njëre me pjesën e dytë në Cityside Guild Eagles. 7-5 përfundon pjesa parë në favor të ekipës tonë Guild Eagles. I'm not too sure, was that smoke by design? You might be able to answer that one for me. I think, wasn't that a CT smoke? Yeah, the CT smoke. Shpresoj me përfundu edhe loja kështu në favor të ekipës tonë. Yeah, there might have been a Molotov as well for I didn't catch that if there was a Molotov for the pillar. What happened was it just landed directly in the pillar. You see it there? So it just created a little bit of a smoke for I think it is. I think it is. It makes it a lot more nel momento if there's not a Molotov like that, then it probably is by design. Përsëri ai problem teknik. Duket se kemi tek Synopsin një problem vogël. Nuk kemi Synopsin online. I think they realized that server as soon as the Guild Eagles decide they're just going to pull out, and they did that a couple times through their nice try, to find a successful kill. So you're kind of trying to throw in a një lojë tjetër e pa edhe nga kundërshtarët tonë. Switch it up a little bit compared to the last Alternate ATTAX dhe ndihma e bashkëtarit të tyre Freeze.
Në momentin e duhur arritja timing kundërshtari Friz. Një push për tej smokit. Sinopsi vetë se nuk ka arrit. Edhe pse Rigon ishte shumë afër fiton të duelin kundërshtarin Perks. It's uncomfortable when you're running up and you see a smoke. Pozitën e longut Rigon. You don't know where they're going to be actually behind it. You don't have too much safe cover. Ishte në një rating më të mirë, Rigon. Doja ti kohën e fundit një përmirësim i madh. And we are going to be back underway. So Guild Eagles with this advantage. It is only a small one. And their CT side now to come. Përfundon edhe ky technical pause. Vazhdojmë me njerë me raundin e parë. Të mbledhur për në pas-site exekutim ekipa kundërshtare Alternate ATTAX. Shonë edhe dy smoke atjerë. Po menojmë falni një koment. Lojtari Friz i përgatitur të bllokoj pozitën e shortit, pastaj edhe në long besoj. Nga ky lojtar contact drejt e në cave. Në pritje janë Sener dhe Rigon. Kurse në long kemi Flatrën. Një ndryshim i vogël këtu tek ekipa jonë, shohim Rigonin. Arrit lëshoj pozitën e tij nga offside ta afrohet por në bë. Fillojmë me këtë aksion. Rigon dhe Sener, Flatro dhe Rigon. Katër eliminime të shpejta nga Guild Eagles. Në full djekje janë ndaj Frizit. Lethi Kurbanin me nis direkt për Deutschland atje. Eliminot në fund. Edhe supporti Friz. Super aksion një ekipës unë koordinime të sakta për në basajt. Pika 8 fitohet raundi por, janë njerë momenti. Super Rigon, definitivisht nuk ka të ndalur. Nuk ka të ndalur shfullja jonë, por pak me nis edhe Kurbanin për në Deutschland atje. Unë dal vetëm nga sinopsin në atë moment Rigoni. Një smoke, full control e bananas dhe pozitës së midit nga Rigon dhe sinops. Të mbledhur me push për te smoke tashmë Alternate ATTAX. Po ku po shkoni more? Ku po shkoni? A ka jeni nis? O Kinxhan ton të dashur. Vjen edhe pika 9 djem, ani super play. Me njerë shutdown për kundërshtarët nga ekipa jonë. Do presim tashmë një lojë tjetër agresive besoj me Rigonin nga pozita e kevit. Shihet edhe ndryshimi mes tij dhe Senerit duket. Ka një ndryshim. Nuk e kemi Rigonin në offside për hold. Do të vazhdoj lojën e tij drejtë në mid. Apo edhe në cave në disa raste sigurisht edhe në raundin e parë Super Rigon. Është vetëm speedi në bllokim të pozitës së Heaven. Një reagim prej dy lojtarëve në Bomain nga ekipa kundërshtare. Shohim në broken wall ka arrit futet lojtari Friz, vjen edhe kontakti i parë. Kjo info edhe për Gencin bllokohet pozita e tij me një smoke. Afrohet edhe Seneri, super Flatro. Full swing nga pozita e sajtit Flatro. Kemi edhe info për lojtarin tjetër Azek. E tentim aty nga Flatro. Eliminohet lojtari Penix. Full push Flatro. Flatro në pritje për Azek. Humbët ky duel. 4 kundër 3. Ka mbetur vetëm një lojtar të kemi nga Alternate ATTAX. Shohim Perks, pozita ti në mid dhe tërheqja prapa e bashkëtarët e tyre Speedy. Duke arrit marrë me vete edhe të 4. Kundërshtari jo Speedy. Pasajt vazhdojnë ende. Dyshja GX e Sener në red room Rigon kurse në offside sinopsi. Një crossfire prej Gencit dhe Senerit në pozitën e shortit dhe në long. Do të kemi kontaktin e parë nga GX. Eliminohet Rigon në Perks. Mbët ky duel në mid. Gabimi vogël tek Rigon. 30 sekonda të mbetura tashmë për ekipën kundërshtare. Një smoke në drejtim tek Genci. Një flash support. Seneri aty. Ka vetëm një eliminim. 20 sekonda. Vazhdon play ti bombës nga kundërshtari Speedy. He has to try and get the tees off the site, but needs Synopsy to get Genci ende në long me super Synopsy me këtë flank. Eliminot Genci, Speedy, një me një. Speedy apo Synopsy! Synopsy, pava sinqe djema, po janë edhe pika 10. Një tjetër klas i fituar, por që tash po kemi kapitenin ton. Asnjëherë në humbje të tuashave, kapiteni jon, po janë edhe pika 10 për shefni aty prej regjisë vendosur.
nga dima e Gilcit dhe në fund Baba 3 Carlo. runde jemi larg fitores. Carlo joni dashur 3 me runde jemi super larg për me flank nga përfundu prapa. gjithçka me fitore. Mos harrojmë që edhe Guild Eagles apo bën Një eja rikthim e din këtë lojën me super rikthim përtej smokave me dal jashta prej vetes. ekipës tonë. Duhet pas parasysh edhe që Ore humbëm prisni mapën një e lojë parë. më profesionale nga kjo peshe gjermane në krye me qelin Azek. Jeti ka mund bom bro. Me stilin e tajlandeskave me ly venin me Ka pomad. mund bom bro dem. Rajna ditë Për vend kundërshtarin vazhdim. ton Azek. Një afat shkurt kohor, që thash 3-4 Poj ditë. skuqet qeli pe grana timeve e këto super aksione të ekipës son. Pas plentit të bombës kuptohet tjetër mundësi tashmë për ekipën kundërshtare për full buy. Janë 4 eke dhe një Galil tek lojtari Friz. Geti për nëse të bëjmë mod hin me akon tjetër po të bëjmë mod çtash. Me ata kontin tjetër hin. Ose me cëllën akon po da me këta me atë tjetër. Sinopsi në heaven, vazhdo lojnë e ti Sinqia, full info për ekipën tonë. Për momentin vetëm dy janë do të bëjmë mod. Tenton të kaloj smokin, eliminot Azek. Një javë që diçka 3-4 ditë e bëjë dikën tjetër. E qenë këtë Sinqia, në tjetër QX me Radim 4 me Rami. 2 situata. Super Gilci double kill. Jema me një super Ka MVP. betur vetëm Frizi, doshi joni dashur. Jema. Doshi joni, kishki joni bukur. Me kokën e ti. Sa një televizor 11 me 5. Hajde me shku shpi. Hajde Muniz për shpik të shumë shpejt. Alternate ATTAX janë nere kjo moment. Kush poton me USB aty, Sinopsi. Dhe reagimi nga ona tjetër GX në double kill e super flatro në pozitin e Red Room. Tjetër timeout nga ekipa jonë. Tjetër super timeout. I duhet kjo qetëson paksa këtu. Bisha tona të gjalla. Qetëson, kalmate. Pesja e madhe që la gjurën në gjithë botën e do të vazhdojmë, besoj, do të vazhdojmë edhe në CS2. Arrim edhe një tjetër kualifikim të madh në Major e atë slot ku po e presim me paturim në ESL Pro League. Mos harrojmë do t'jenë pikërisht kjo ekipa Alternate ATTAX në turneon që do të bëhet prej 6 ekipeve, ai kualifikim në ESL Pro League Conference do t'jenë edhe Alternate ATTAX pjesëmarrës. Sinopsi eliminot me Panics. Kemi edhe një tjetër fitore nga ekipa jonë. Na duhet edhe ESL Pro League. Vazhdojmë këtu me ngjarjen se çka po ndodh në Asian është Speedy. I vetëm në Red Room. Një Molotov nuk ka fare info se neri. Kërkon të rikthehet shumë shpejt prapa. Ishte vetëm një fej nga Alternate ATTAX. Tashma me full plan të bombës në B-site. Janë ekipa kundërshtare. Kemi mbetur me vetëm 3 lojtarë. I duhet një sej këtu. Ekipa son. Jo Geti bro, vetëm njonin, zgjedhë njonin. Nuk mujnë dëtë se të ardhani vesh për përzit. Se edhe kam begi do moderatori kam vetë se i kom hejt do shok shu që i kam. Pozitën e ti në T-spawn. Me njonin të regam. Edhe kjo loj për kundërshtarën nga Rigon. Përvjen edhe pika e 6. Për ekipën kundërshtarit jema 412 subscribers. Faleminderit shumë. Faleminderit jema. Faleminderit për supportin. Bëj një share, ftoni shok, ta bëjnë subscribe. Po ashtu në ato momente që e bëni subscribe jeni keni hy vetë se në lojën giveaway që e kam. Tash ta shohim kur ti bëjmë 500 subscribers njëri për juve ka me fitu. Who will win? So 0 I don't know man. Ti say I don't know. Vazhdojmë 11 me 6. I support only Guild Eagles për kontrollim të mitit. Arrihet kjo nga Rigon. Shohim lëvizjen e tij të shpejt në afërsi të Donat. 5 lojtar por në omen nga Alternate ATTAX. I vetëm në mid ishte Speedy. Tash po rikthehet krejtësisht prapa.
Reagimi shpejt, një rush play nga kundërshtarët. Se ke janë shok po të dytë. Rigon të tonë tjetë ende gjallëtu. Rigon, eliminot Frizi. Rigon! Double kill, super play Rigonit. 4-3 situata tjera. Authentic këtu ekipa jon nga Rigon. Seneri në Friz, vazhdon aksioni shpejt. 4-2, kemi edhe info për lojtarin Panix. Loja propa në flank nga kundërstari Speedy, duhet eliminim sa më shpejt në Panix. Seneri në reload, probleme dhe rrezik. Për ekipën tonë shojmë lëvizjen e kundërshtarit Speedy. Zero info për këtë lëvizje. Yeah, map 3. The first map has been by Panix dhe Speedy ka mbetur vetëm si ATTAX, the second map tashmë ishte një jiggle ping nga Speedy, eliminohet edhe Sinqia, pika 7 alternate ATTAX. Qëta, qebe bro. E pa besueshme çka ndodhi këtu. Kjo definitivisht nuk besohet. 2 runde jemi larg fitores, jemi vetëm 2. Alternate ATTAX. Janë një momenti double kill i Rigon, por ishte momenti tjetër tek Seneri në këtë reload pas eliminimit të parë ndaj kundërshtarit Friz. E shohim Panix. What happens is he gets his gun ready to shoot, but you know when the M4 kind of does like User, përshëndetje bro. Përshëndetje. Kundërshtari jon Panix. If that doesn't happen, shkojmë për 415 subscribers gjema. Vetëm 2 jemi larg. Vetëm një M4 është tek Rigon. Vazhdon Rigon, eliminohet Panix. Friz në tentim për një trade. Blokohet edhe Jack në tjetër. Genci. Urime Vazhdon tek në fund. Kemi edhe një eliminim tek Flatro. Që vazhdo më chatin, get kushdo që shon, ja fut time out, ja fshin komentin. E kiku live vetëm aty. Është easy, vetëm aty klikon te emri edhe dolin aty ato çfarë do ti më i bën. Rigoni vetëm fatkeqësisht eliminohet 11 me 8. Rigoni pika 8 nga alternate ATTAX. Now we have a game on our hands, Jack. Alternate attacks up to 8 rounds on the This say, I wish you good luck, my man. Sepse e shohim pikat po ecin. Na duhet full focus, kuptohet kjo lojë dinake nga kundërtari jon Speedy. User, nëse mundësisht prudem me vendos emrin ton në channel edhe të bëj. Thjesht vetëm vendos emrin ton. Kuptohet gjithçka. Duhet emri për më të bëj moderator. Nga ekipa jon. Që me ditë edhe chati edhe emrin ose shiki në channel me ndonjë emër tjetër ose diçka. Më falni Jax në donat dhe Rigon në big box. Hajde Flatro. Speedy. Hajde Flatro jo, Juanita jo. Jax më falni. Shkojmë gjema, mos harroni me pas subscribe për me marr pjesë në giveaway, tani shok. Full swing Flatro. Mos më ftu njëri për ju si ti bën 500 subscribers. Drejt të shpejt ndaj Sinopsit. Keça doni me bën. Rrezik për Flatro natë një super wallbang. Vetëm një subscribe. Direkt kundër dy merr me vete kundërshtarin Friz. Nuk ka nevojë për Senerin. Direkt kundër dia. Vetëm gjema, po vjen edhe pika e. Eliminot Ketri. Shpresojmë që po vjen pika 12. Kemi full info për pozitën e kundërshtarit Panix. Shohim Panix drejtohet tashmë fillimisht në cave. Do të rikthehet për të banana kundërshtari Panix. Lady, nëse mund të vendosësh bro emrin aty te channel te user. Fitohet koha me një smoke nga Rigoni. Just to delay for as long as possible. Against an op in this situation, you stick together. Martin, po fal bro. Panix. You just make sure you're in a position where even if you get the kill to the first or second player is just going to be able to 30 sekonda ka kohë kundërshtarit për me bë flat bombën ose do të përfundoj gjithçka në favorin ton. E tjetri në B-main. Seneri, duhet full focus to Senerit. I duhet fokusohet për në B-main. Eliminohet Sener. Kam ju dhënë njëri për juve që e bëni subscribe channelin. Arrin këtë klas Panix. Një giveaway që kam ju dhoni gaming headset. Janë 3 edhe më dhoni kumbi ekstra për giveaway. Keqa doni me bot thjesht vetëm subscribe. Si ti arrim 500 ja jap njëri për juve shpollën fituesin. Kështu që ftoni shokt, mos harroni me ftu shokt ta bëni subscribe channelin se mos me fitu njëri për juve. Jo ose 2 raunde për ekipën tonë. Ose shokt e juve. Tash jam juze. Okej, çao. 2 pik për ekipën tonë. Kurse 4 pik për momentin gjema moderator nuk bëj më për niku spoko deri kam si këti mujit. Oh my god, no way. This say, don't worry bro, we got this. Believe in our players, believe.
thinking that this is a fake. You gonna win that. Offside nga ekipa jon. This is going to hurt so much of the Good Eagles and Do na medalj se po punoj. U von geti. after the round against the Pistols in which they over-rotate. All those rounds you're gonna get back to this 2 versus 1 as well. Alternate attacks. Era game tashma në drejtim O për të Martin heaven. Ledi, ç'kemi bro? Dan nga dal Guild Eagles. It's crazy to think about it, but Shpresojmë djemave se ka jemi në eco round. Një miss shot. Gana e tij, për Po, vërtetë me eliminim të Synopsis Panics. on the AVP. Kemi Gensen kon Guild Eagles tashmë në duart e tij GX. I wish and I believe that Guild Eagles is gonna win. And now it's nerves. Është se nere në retro me eliminot se At nere. one point, just a couple of rounds ago, that was such a comfortable map for the Good Eagles. I We were wish. already having the conversation about Okay, Attacks Geti, losing deal, bro. one round and Deal, being deal. out of the tournament Sa because of problem. the low money that they were in. Mas një uri jemi live. Prap. It feels like that was, well, Pika e 10 years ago now. nga kundërshtarët Alternate ATTAX. Ngushtohet tashmë rezultati. Shumë afër për rikthim dhe Good Eagles barazim are the ones këtu. that need to be worried Pesja about their Gjermane. finances. Good Eagles are the ones that Shpresojmë djema mos me lëshu këtë mundësi që e going kem into këtë this mundësi round tart are going to be feeling the pressure. dur tona. And at this point, you don't really need to get all 5 kills if you're alternating attacks, right? AVP You just need Tech to be able to Panics, make your way AVP into Tech a bomb Gense. site, refrag equally, and the Good Shohim Eagles are in that drejtohet position where snajperisti tashmë a safe call për is në so easy to make. mid apo A main. Apo më falni gjithë ekipa Alternate ATTAX. Change up a tempo. Kundërshtari Freeze me lojë tejet Let's see if agresive. they're gonna go. Oh, Freeze Eliminot doesn't nga clear Rigon, man. rrezik Ja, për na Rigonin. duhet, na Jemi duhet full ky flash në round drejtim game, të na tij. duhet ky GX. Rigon to take I him. njëjti pozicion Off sikur the sa më leg. herët në donat. Money's down, Scenario. Kemi edhe Giveaway nuk e Synopsin, di po kush në anën fiton. tjetër Speedy ka arrit një double kill Qesëm ndaj një- Flatrës dhe e bën një Seneret. lujt Synopsi dhe këtu! aty vendos një program. GX në anën tjetër në Speedy ka betur vetëm Perks. Shpresojmë mos Shpresojmë bëhet djema një jo tjetër prap throw. një clutch. Shpresojmë që jo. Super Synops me vetëm një hapësirë të vogël. E gjena double kill Sisja. Red room position tashmë GX. Në offside Për vazhdon momentin të jeni dy Synops. moderator, kështu që Përrisje propa Derek Drowning they are, and now Perks ka needs to clutch it up in the 1 po versus mënoj Derek 3. He's been ka misi këtij the mujt lowest ose edhe ka Profesorit fundi ton të këtij mujt nuk bëj gjeografisë, tjetër. Perks. Nuk më don. so far on this map. The only one Falemet not tong, to be able tong. to double 50 sekonda ka Problem. mjaftueshëm kohë këtu. Lojtari Gjerman. Shpresojmë për jo një clutch djema. They prefer having their numbers, the majority of them, towards that B-bomb side, leaning on the right-hand side of the mini-map, and Perks. O të dal nga dal për në cave. Kundërshtari Perks. Perks. Bëj një share streami djema, mos Është harroni me Genci share, në tani shok. pozitën e longut e po ashtu Synopsi. Për më Po marr pjesë shëndron në giveaway, ta bëjmë shumë afër subscribe. Gencit. Posted on the angle though. Oh, walks away. It's gonna give Perks a bit of a timing in. Një super play nga dysha jon. E tashmë Tash kemi vetë se e një kanë timing të info. mirë edhe nga ana e Gencit. Një fake plan nga Perks. Një reagim nga GX. Super play. Vetë se e kanë Kjo infon për kjo vendosjen e gjithçka. kundërshtarit. Synopsi aty. Janë edhe pika 12 12 pika djema, jemi parazimit. vetëm E po një pik larg si fitores. s'ka është lëvizja profesionale nga GX. Pozicioni fillimisht në long, pastaj një push vetëm so për info. Shpresojmë. Në tentim për plan të bombës ishte kundërshtari dhe në fund ai plotësim i randit nga Carlo drejt eliminimin ndaj kundërshtarit Perks. It's like these guys don't feel Full proud. buy për sëri Alternate ATTAX. Shohim, It is ridiculous what they are able to shohet një conjure Molotov up në mid almost out of nga nothing. Synops. And now Sui. they can take Kemi it dy lojtarë në pozitën e midit dhe I lëvizje told shpejt you, nga my man. Azek. Tashmë në heaven kundërshtari Azek. Alternate Besoj attacks. se është dëgjuar nga Senere dhe Flatro. Haven't been able to take a Duhet map ketë off kujdes them. Genci Now në they're rrezik just të madh one tashmë from ndodhet the GX Of këtu. the online finals Eliminot for ekipa jon. Alternate Attacks. A Kemi edhe një wizard kill Lato. tek Rigon nga kundërshtari Perks dhe me një Molotov kill edhe tek Synopsi. 2v5 required. Gjithçka mbaroi në Red Room dhe në donat nga Alternate ATTAX. Tashmë hapet loja për në offside. Senere e Flatro në tentim deri në fund për save nga 2 M4-a. Problem djema. He's gonna wait for them. Po shpresojmë që kanë fituar ekipa Shohim jon. Alternate ATTAX. Eagles. Ndryshon stili i lojës në moment në mapën Ancient dhe T-side vetëm loj agresive nga ana e tyre në mënyrë të shpejtë po menaxhohet me trade ato aksionet të shpejta
First one in line, he's gonna get mollied out as well. Minutash më flatron nga kundërshtari Friz. Shumë afër ndodhet Azek dhe Panics. Eliminot Azek. Ende gjallë Seneri, por jo edhe gjatë 12-11 për ekipën kundërshtare. Do t'jemi në Gjema mos harroni me bë subscribe. Për kujtoj edhe një herë. overtime 500 subscribers. nga Alternate ATTAX. Po ashtu për këtë juve që bëni subscribe jeni pjesë e giveaway që ka me shpoll fitusin si t'i arrim 500 subscribers. Ftoni edhe shok me marr pjesë, ta bëjnë subscribe channelin. Ke që adoni me bon thjesht një subscribe edhe pse mos me fitu një oni për juve. Shojmë Rigon shumë afër në mid. Qëndrojnë dyshja Rigon e Sinops. Do t'kemi një luftë të shpejtu. Super Rigon eliminohet kundërshtari Friz. Kemi edhe 2 lojtarë të tjerë në pozitën e midit nga Alternate ATTAX dhe 2 të tjerë në A-main. Është Panics dhe Porks. Kanë me vete edhe AVP-n, Rigon tenton Situatë njëtë 4-4. aksionin e dytë. Rigon ndalet nga kundërshtari Azek. Është ma humbët këtë duel nga Rigon. Dhe shojmë Flatro pozita ati në Red Room nga One Flatro. Reqe komplet prapa nga Alternate ATTAX. Mos t'harrojnë janë full utilities. Panics, Azek dhe Speedy. Share dhe Mund t'filloj ekzekutimi me shpërnda. direkt në B-side nga ta 4 lojtarë. Pozita full defanzive nga Flatro dhe Seneri. Shojmë në minimap. Vetëm edhe share. Në deep short qëndron Flatro kurse Seneri për me marr pjesë. pra pa në long. Vetëm subscribe. Gjanë që ti e ki bon Vrojnë për në moment tashmë kundërshtarët Alternate ATTAX. Reagimi prej 3 lojtarëve në moment tashmë dhe plenty bombës. Një boost I shpejt nga Flatro këtu. Tenton edhe për killin tjetër, por është kundër përgjigja e Speedit. Nuk arrin të shpëtoj Flatro. Një smoke in that one for Speedy to work around. Okej, Sinops dhe GX në tentim ka mbetur vetëm Seneri. Vazhdon Seneri këtu deri në fund, eliminon edhe Panics. Por kemi një Molotov tek Seneri në fund. Arrihet një eliminim nga Porks. Çfarë super loje djema, çfarë loje zhvilluar për këtë. Para zot Gjyskari kthehet ekipa kundërshtare 12-12. This one's not over yet. The Germans, they refuse to go down. They refuse to be the sacrificial lamb of the CCT. Ta shohim djema, ta shohim se çka ka me ndodh. They want to keep on fighting, and Guild egos will have to play a little bit longer if they want to get their revenge. And to be fair to the series, it has been deserving of an overtime, especially on the third and final map. Ishim shumë afër me përmbyll mapën Ancient. Fatkeqësisht 11-5 rezultati. Nuk mundu me përfundu mapën e tretë me fitore, kështu që jena të shku në overtime. Në kohë shtesë. Had a smoke in a defuse kit. This is a completely different round, but there was just not enough money for either one of those. Shohim duhet ndoshta një pauzë e vogël këtu derisa gjithçka të fillon live. Presim just not enough. Një info ndoshta edhe you know what? There is something with our first games of the day and going to distance in overtimes. Yesterday G2 and Sprout, today the Guild Eagles and Alternate ATTAX. Bro, janë 1 minutë edhe po ta çoj full on Fortnite. Okej. Dërgo mater kur tin Fortnite e pranoj, ja nuk mund. Nobody likes, especially on the decider, you know. We got to watch a stomp yesterday in Saw and Aurora, right? And it was, you know, it was such a good game up to that, and then all of a sudden it was situatën 1-2. Një gabim, ndoshta nuk është dosht çaj time out djema për me ilan ekipën, për me lut ekipën e macet. Ndoshta është dosht me lut pak më në mënyrë agresive. The chance to just be so amazing, and then that happened. But now it's been a scrappy game. Both teams haven't played, I would say, to their full potential, but we just have seen some individual brilliance on both sides. And now we get to go where there's going to be none of this messing around where you're struggling to put together a buy, where you don't have, you know, the proper utility.
this is just going to be pure buy-round Counter-Strike to see who is going to survive, and I couldn't imagine it going down the other way. This is the perfect way to settle an elimination match. Yeah. Also, there is something with Soul playing second games and the first one going overtimes and 3 maps, by the way. There is somewhat of a curse for those guys. Yesterday they had to wait for overtime. Today is pretty much 12, një insta smoke nga GX tek pozita e midit. Looking at this one and hoping, when do we get to actually start our matchup? Well, as soon as this one's over, friends, pozitën let's see if it will në be mid over përsëri anytime Rigon soon. dhe Synops. It's been a really competitive Tashmë një full ping nga ana e Flatrës, por kundër përgjigja e Azek nuk mungon, eliminon dyshëm Flatro e Sener. Rigon again is going to try and be the hero. Shohim Walks through the smoke. a do tjetë Rigoni 4-3 të ata. përsëri shumë afër për këtë klash, kuptohet ajo lëvizje e Synopsit, por shumë vonë nga kundërtari i Azek. Një pik i shpejt nga Freeze dhe Perks ka mbetur i vetëm Rigon, 1-2. Bllokohet pozita e site me një smoke nga Rigon. E tashmë nuk lejohet asnjë sekond ai defuse i bombës nga Rigon. Tried to go for something aggressive. I wonder, did they switch up the approach? Did they maybe try and play something a little bit safer? What do alternate attacks call? Did they want to go towards B once again? Maybe try 13-12 alternate attacks fitojnë raundin e parë në overtime. It would be a no-go for me. I would try and avoid Rigon at all, if at all possible. It looks like they're going to go back towards B again. They'll show a little bit of presence, of course. Ekipës kundërshtare alternate attacks. Tashmë në pozitat e tyre janë Flatro dhe Seneri. Flatro me solo play në drejtim të Kevit, një nade në momentin e duhur. Support mjaft i mirë nga Synopsi, ka mbetur vetëm Seneri, eliminon kundërshtari Azek. 5-3. Një lojë shumë e mirë, jemi në 2 litar. Në avantazh Flatro tashmë eliminim ndaj kundërshtarit Perks. Ka mbetur vetëm Penix dhe kundërshtari tjetër Freeze. Penix pozita e tij në B-main, eliminohet Flatro nga Seneri. Seneri merr me vete edhe Flatro në Rigon, prapa në Penix, barazon gjithçka përsëri. 13-13. Raundi I fundit për pjesën e parë në overtime. They wanted to decide when to go for the pop on their own terms and conditions, but then as soon as you lose that player towards middle, you have no control. Shpresojmë një përfundu gjithçka në favorin e ekipës tonë, në favorin e Guild Eagles. Edhe një tjetër round ekipës sonë. E pastaj në T-side besoj do t'jetë që ju mos harroni me bë subscribe. Edhe ajo loja e ekipës kundërshtare me full agresivitet në të gjitha pozitat. Kundërshtari Speedy, double nade në drejtim të Kevit, ndalen aty Seneri dhe Flatro me këtë double push tjetër, humbet edhe një duel. Flatro dhe Sener nuk arrin ta gjejnë eliminimin ndaj dyshës Azek dhe Perks. Minus I madh në fillim të raundit, Rigon problem. Full pick Në pozitën e sajtit. Synops me një loj Shumë afër në Cave nga kundërshtari Speedy, tashmë vjen loja. Vetëm GXX dhe Synopsi që janë ende në loj. Në fund u mësua gjithçka për ekipën kundërshtare, një knife kill kemi nga Sinqa, eliminohet kundërshtari Freeze. Synopsi vazhdon edhe në killin tjetër, do të shkojë deri në fund për këtë round. Synopsi anën e djathtë gjendet kundërshtari Azek, nuk ka fare info Sinqa. Fatkeqësisht vetëm është GXX. Vetëm Genci. Shkon edhe pika 14 për ekipën kundërshtare. 14-13. 14-13. Kundërshtarët alternate attacks. Going for those aggressive fights out towards that B alley, that B laneway, but it wasn't like Guild Eagles were doing. You know, they weren't fighting from the ramp side. They were going through cave as Nuk e di çfarë është ndodhur, nuk e di çfarë është ndodhur. Do you think there's going to be that straight away, or will they Kabimi I parë në humbje të dueleve me full pick nga ana e B-mainit. E pastaj ishte një super round, sidomos me Synopsin e Rigonin në atë timing ndaj kundërshtarit Speedy. Me atë nade, full vision në tërheqje të smoke-it. Këtu në fund, në tentim tjetër për pozitën e B-main. Ndalen shumë shpejt në dyshja Sener dhe Flatro.
Tash të vetë se jemi në pjesën e dytë në overtime. You could call the aggressive play now, and then in potentially the final round, you just lean back and you let them get into their own heads, right? You just let them waste so much time being afraid of those aggressive plays. So a couple different approaches here for alternate attacks, but surely after that really solid city side. Nuk e kisha mendu djema që kena sjellën këtu në ti side ekipa jon. Going into this one, they should be the favorites. Është vetëm një lojtar në mid, kundërshtari Perks. Me vazhdojnë lojën e tij deri në fund me këtë solo push. Sëri loja në qeshme, sigur se merret nga Azek me 3 lojtarë kemi ngecur në afërsi të B-mainit. It's a nice counter measurement being taken here. Shihet pra dhe ndryshime. Obro ta çuan Fortnite gjërë, kur të një Fortnite pranoj. Bllokim të bananas, ATTAX ATTAX po vazhdojnë me një smoke insta në drejtim të double doorsit kurse ekipa jon where is it going to come from? Nuk arritën në momentin e duhur, tashmë gjithçka po ritej të bananas nga Flatro e Sener. Eliminohet Flatro. Kemi një trejtë të Senerit. Killin ndaj kundërshtarit Azek. Now Perks is going to realize he's on a bit of a timer. As soon as the molly fades out, he could get peeked from 2 different angles. Ka mbetur kundërshtari jon Perks. 4-4 situata njëjtë. Por në long të bus. If they're quick enough on that play towards the B-bomb side, it might not. Ekipa jon mblidhen but Panics is going to be close. Drejt në B-main. A molly to put onto default as well, which could make things difficult. Should Sener e Rigon maybe even the peak. Nuk u futën në pozitën e Kevit, vjen edhe kontakti mes kundërshtarit Freeze dhe Rigon. Kuptohet tashmë loja e ekipës son nga lojtari Freeze të përgatitur në deep position. Ekipa Alternate Attacks në hold për B-side. Eliminohet Speedy, shumë bukur kjo nga Snopsi. Vazhdojmë 4-3. Kemi në close range aty në long edhe Senerin, por kjo lojë e kundërshtarit Perks arrin të kalë lojë Senerin fund botë edhe plenty bombës prej Snopsit. 3 kundër 2 në short kundërshtari Freeze. Afrohet lojtari Freeze. Tashmë një super kill tjetër nga Keci. Kemi edhe Rigonin në pozitën e Kevit. Panics në long. Kërkohet Rigon nga kundërshtari Panics. Është dën Genci. 14-14. Barazohet gjithçka. Një barazim tjetër. Por na duhen edhe 2 raunde tjera këtu në T-side që të përmbyllet gjithçka në ishën. E lexuar shumë mirë. Tashmë loja dhe ai action nga ekipa jon drejt kundërshtarëve, sidomos lojtarit Azek. Shkojmë gjema, mos harroni të bëni subscribe, jemi rrugës për 500 subscribers. Kundërshtari Freeze me ndryshim të pozitës mes tij dhe lojtarit Perks. Sinopsin thasë nuk e ka info të kundërshtarit Sinopsin arrin bëjnë një fake të vogël. Një tërheqje e mirë Sinopsit. Në pozitën e midit. Po mblidhemi me 3 lojtarë në Amen, është i vetëm kundërshtari Perks. Pozita e tij në donat. A do të arrijë Guild Eagles? Të bëj open me këtë ekzekutim. Ullot një molotov aty nga kundërshtari Perks. Super flank i Sinopsit. Eliminohet lojtari Freeze. Kemi Rigonin, është vetëm një fake. Rigon në Amen, në jump vazhdon tjetër Rigon. Rikthehen prapa 3 lojtarë të Alternate ATTAX. Në B-side kam mbetur vetëm kundërshtari Speedy. E shohim Perks shumë më afër Rigonit. GX. Rikthehemi përsëri prapa në Amen. Rigon gjithçka në duart e tij. Rigon e fiton këtë duel. 14 sekonda. Vazhdon Rigon. Kemi edhe një info për Azek. Super Rigon. I don't know, bro. I don't know. Double kill i shpejt i shfulës. Panics në tentim arrin tash e kill e Kenzi, por vjen Sinopsi në pozitën e redit. Vazhdon përsëri Panics. I njëjti pozicion nga ana e tij. Gjithçka shohim Sener në për këtë rand, jemi shpresojmë që mos më çojë këtë mundësi. Në pozitën e Cities, Speedy shumë më afër tij. Dysh Alternate ATTAX në tentim për full save. Afrohet Flatro në anën tjetër tonë në cave. E Flatro eliminohet Panics. Ka mbetur vetëm Speedy, lojtari në pozitën e shortit.
speedy and a 1 versus 4. And surely they know he's still in towards CT, Besë right? kuptu të Vazhdojnë aty Flatro dhe Sinopsi, nuk ka tjetër eliminim. Në lloj HP është edhe Sinqja, pika e parazimit. Let him hold on to the oak. 15-14. Everyone's gonna have rifles going forward. Rigon Be dropped over to Panics, but Guild Eagles get up to map and match point. double kill. Drop over that off. Goditje të shpejta nga Rigoni e pom një lloj flick shotit. Në atë momentin kur arriti edhe kundërshtari Perks të afrojnë Amen në anën tjetër Rigon me kundër përgjigje të shpejt. That final kill. And it looks like alternate attacks might go back to the old reliable. Rigon Shpresojmë janë për një fitore. Të ekipos tonë. stan bëj hold. Pozitën Amenit Sinopsi. Reagimi shpejt. Eliminot kundërshtari ATTAX Sinopsi. Super Sinopsi djema. Me double kill. Super Sinqja Flatro në Perks 5 kundër 2. Çka po ndodh, jemi shumë afër përfundimit. Këtij best of 3-shit vazhdojmë rrugën tonë për CCT Global Finals. Sinopsi, Rigon në tjetër, vetëm Speedy, përshëndetje dhe urime për Alternate ATTAX. Përfundon jema gjithçka. 16-14 në vazhdimet e para. Arrin fitore këtu, ekipa jo shikos të ndëruar. Duhe shojmë shumë shpejt. Me njëre tabele në HL subscribe TV. gema. Shkojmë për 500 Kuptot subscribers. gjithçka se çka po ndodh me Guild Eagles. Ja pra, tabela për Lord Bracket. Guild Eagles me fitoren ndaj Alternate ATTAX. Do vazhdojmë e do presim lojën e radhës sonte nga ora 8:30 Into the Breach dhe Anonimo. Do dy ekipe cila e gjen fitoren e para do t'jetë përball Guild Eagles. E pastaj do t'jemi shumë afër për gjysmë finalen. Nga pozita e Lord Bracket, shojmë edhe ekipet kundërshtare Into the Breach, Misuta, Crushel, Rallen, Bimas dhe Tomiko, një mix team. Djema, këtu po e përfundoj streamin. Mos harroni për fund me bon subscribe, me bon share. Ftoni shok me marr pjesë në giveaway. Edhe pse mos me fitu njani për juve, keq a doni me bon thjesht vetëm një subscribe, kur gjë më shumë, edhe jeni automatikisht pjesë e giveaway. Kështu që na po e përfundoj, ma vonë besoj që ko me hi stream me CSGO ose Fortnite. Edhe respekt madh për juve, faleminderit për supportin e për gjithçka.